Jemi duke udhëtuar drejt qyteteve të bukura të Maqedonisë, drejt u njoftuar bashkë me musafirët të secilit qytet. Kurse këtë të diele, siç ju kemi paralajmëruar, sepse këtë diele është Kërçova. Për Kërçovën e bukur ne do të flasim sot gjatë 4 orëve të misionit. Do sjellim njerëz të ndryshëm, cilët japin kontribut pikrisht në këtë qytet. Duke mos haruar sepse pas sa e sa viteve për herën e parë udhëheqet prej shqiptarëve. Do ta kemi edhe kryetarin e komunës së Kërçovës sot në studion e emisionit. Një kafe me Labin, po them në studion e emisionit sepse duhet këtu që në start të emisionit një falënderim shumë të madh dhe të veçantë për gjithë këtë kontribut që e japi sot dhe do ta jap gjatë emisionit një kafe me Labin, kafe bar Latino e cila gjendet në zemër të Kërçovës. Nëse vini ju, patjetër që e vizitoni Kërçovën, ndaloni, ja vlen, sepse kafet i kanë për mrekulli. E këto kafe edhe unë do t'i provoj sot bashkë me gjithë muzafiret e cilet vinë dhe janë pjesë e misionit një kafe me Labin. Të farët, kush janë? Thank you.
e para e cila filloi, domethënë, duke startuar një kafe me labin në Kërçovën e Bukur, është ajo e cila vazhdimisht na ka shoqëruar gjithmonë nëpërmjet ekranit radio televizionit nisëni me këngë të saj. Unë kam kënaqësinë që jam në Kërçovën e saj, është Besiona Mehmeti. Besiona, kam kënaqësinë që të kam dhe je para që hapë emisionin i kafe me labin në Kërçovën tënde. Është privilegj shumë i madh që në Kërçovë keni ardhur na vizitoni. Është privilegj për Kërçovën, për kërçovarët, për mua si artiste që televizioni 21 ka marrë për masa vërtet mbarkomtare, ashtu siç edhe është krijuar imazhi i televizionit nisëni. Është kënaqësi shumë e madhe që vlerat e Kërçovës të prezantohen në televizionin 21, me cilin unë personalisht gjithmonë kam qenë shpirtërisht dhe emocionalisht shumë e lidhur. Më vjen shumë mirë që jam në një kafe me Labin, me që nuk kemi patur rastin që ndonjëherë të takohemi në Prishtinë, dhe mirë se keni ardhur. Ju përuroj për një punë të mrekullueshme që po bëni. Vërtet është një punë e jashtëzakonshme. Edhe unë kam kënaqësinë kështu tash kur jam bashkë këtu me ty, unë patjetër që duhet me përmend edhe Blendin, e cilin e kam afër vetes këtu. Faleminderit shumë Blendi Gjambazi, për ndryshe i cili e bëri edhe organizimin për sot për një kafe me Labin bashkë me Big Mamën, duke konsultuar gjithçka për emisionin Një kafe me Labin. Faleminderit Plejteje Spari, faleminderit për Latinën ku jemi duke realizuar emisionin i kafe me Labin, faleminderit për mikpritjen, për gjithçka që jepni për emisionin tonë. Është një kënaqësi shumë e madhe që u presim për herë të parë në Uskan, tashmë se kjo mori ka tjerë, dhe do vazhdojmë të u presim sa më shpejt, pse jo edhe verës kur t'jenë gjithë gurbeqarët të një ndetë madhe, gjithë bashkarisht. Verës, po mungoj ke veç plazha këtu më duket. Po. Këtu thajnë vish plazha mungoj verës për atmosferës, ku vinë edhe gurbe qartë dhe botaj atmosfera vazhdimisht. Besiona, e di që pëtuja që një kontribut e japë për këtë vend ku jemi së duke realizuar emisionin, për shkak se identifikohet Besiona Mehmeti si kërçovare. Por në anën tjetër, sa jesh përblypi Kërçovës ti? Një pytje shumë interesante. Unë kam lindur në Prishtinë dhe jam rritur në Prishtinë dhe kam studiuar në Tiranë. Jam kthyer për të dhënë kontributin tim në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Jam docente, profesor i rregullt në Fakultetin e Arteve. Dhe fatmirësisht që në Maqedoni institucionet kemi filluar të ndërtojmë paralelisht me institucionet e shtetit, në të cilat shqiptarët e kanë problem që të kenë qasje në përqindje të duhur. Unë jam rritur me ndjenjen, nëna ime është nga Rugova, nga ana e Pejës. Jam rritur me atë ndjenjen nga prindrit edhe nga nëna dhe nga babai që Kërçova është vendi më i bukur dhe njerëzit më të mirë janë në Kërçovë. Në vizita tona që i kemi patur si artist në Zvicër, në Amerikë, kam vretur labi shpesh që fëmijët që rriten jashtë nuk rriten me këtë ndjenjen e dashurisë së madhe për vendin e origjinës. Ndërkaq neve në shtëpi, edhe mua dhe mentorit Blaut, na është ushqyer mbase një dashuri paksa platonike, e rrejshme po them, se Kërçova është përballur dhe përballet me probleme të ndryshme. Dhe ne jemi rritur me atë ndjenjen që një ditë do të bëhemi të aftë për të kontribuar për Kërçovën, dhe unë jam krenare që jam kërçovare, jo për diçka tjetër, por nga ajo që Kërçova është vendi vogël, por me vlera të jashtëzakonshme. Jo rastësisht lideri i shqiptarëve të politikës, i sferës politikës, lideri i shqiptarëve të Maqedonisë është nga Kërçova. Jo rastësisht piktori për momentin më i mirë në Ballkan është nga Kërçova, Omer Kaleshi. Jo rastësisht ne kemi figura identifikuese në muzikë që përfaqësuan me dinitet në tërë shqiptarinë. Jo rastësisht fiktuesin e logos së 100 vjetorit e kemi nga Kërçova. Do të thotë, vlera të sportit dhe vlera të gazetarisë që kanë arritur të jenë emra në mbar shqiptarinë, kanë kaluar kufit e lokalitetit. Nuk ka qenë lehtë sepse dihet që është ushtruar një politike dhunës, po themi psikologjike më tepër, për vite të tëra. Megjithatë, unë jam shumë e lumtur që kam arritur jo vetëm unë të kontriboj, por sot Kërçova ka një vendër, Shkodran Tolajn, i cili është nga Malsia e Gjakovës, mësa nga Deçani,
nga Vokshi që ka bërë këngën, tekstin dhe muzikën e këngës Shive të Uskanës që u shëndrua në him të fitores në zgjedhjet e fundit lokale. Dhe njerëzit kudo, edhe fëmi, edhe gjeneratës mesme, edhe të vjetrit, na identifikojnë tashmë me Shive të Uskanës, deri sa më përpara më identifikonin me Vjen Valia prej Manastirit që unë e këndoja në RTK në 21 dhe ishte shumë interesante, edhe për nga dialekti. Dhe përveç kësaj, Kërçova tashmë ka qendrën më të madhe, po them në Maqedoni, nëna shqiptare, që është në Zajaz, dhe është një arritje e shqiptarëve të Maqedonisë, jo vetëm e Kërçovës. Shkodrani ka shkruar po ashtu tekstin dhe muzikën e këngës nëna shqiptare. Dhe gjithë ky kontribut sigurisht që shpërblehet me dashuri dhe respekt që vjen nga njerëzit. Unë kohë më parë kam krijuar dhe kursin e muzikës për fëmijët, kam ardhur çdo vikend që t'jap kontributin tim sepse çdo gjë nis nga fëmijët. Dhe dhar Zotit që tashmë kemi komunën tonë, kemi kryetarin tonë shqiptar, në shtator të startojmë për herë të parë me shkollën profesionale të ulët të muzikës. Jemi pas e di, me shumë procese, me gjitha të më mirë tani se më vonë. Kështu që jemi shumë të lumtur që ëndra e kërshovarve u arrit dhe Kërçova tashmë quhet Uskan në plot kuptimin e fjalës. Po. Vendi, unë e di që merresh me shumë organizime. Unë e di që këtë periudhën e fundit shumë organizimi i ke marrë për mi organizu, dhe me thonë, qoftë mbrëmjet, qoftë aktivitetet ndryshme që cilat organizohen. Mbështetjen e di që do t'a keni edhe keni pikrisht prej institucioneve të e marrë parasysh prej kryetarit komunës. Është fakti pa më hushëm se qytetarët e këti vendi vazhdimisht janë duke dëshmuar thënjën se vetëm mund të arrim diçka së bashku gjithë shka. Vazhdimisht kam falënderu sponsor për flas për atë rreth organizimit çfarë u bë në X Factor për Senatin. Siç e dini, Senati mor vendin e dytë dhe kryetari i komunës Fatmiri ka qenë ai që na ka mbështet gati çdo javë. Nuk mund të harroj as gurbeçarët, shoqatat e kërçovarët në Zvicër, në Amerikë, gjithandaj që kanë kontribuar që ky organizim të kryet me sukses. Do falenderoj veçanti shumë të madhe Rinin e Kërçovës që na ka mbështet për çdo aktivitet, për çdo eveniment që ne e kemi marrë në dorë. Ti ke bashkë edhe një produksion me Xhimin. Kemi një produksion bashkë me Xhimin, cilët po mundohemi t'i mbajmë ndejat e verës, ndejat e fund vitit. Kemi punu me gjithë artistët shqiptarë, gati gjithë që janë mëjnë. Prej verës tjetër ke pas David Vendetën, Alex Mikon, këtë verë fillojmë edhe nga artistë dhe DJ-a të njohë shumë botërorë. Jemi dalë pak edhe nga Kosova, në disa një turnet vogël, por nuk dhe publikom tash se do vijë dhe... Do vijën vakti edhe vetë, vijën vakti, vijën vera. Besiana, e di që kur je në Kërçovë dhe kur këndën, qofni mbrëmje, dashuria nuk mungën prej bashkëqytetarëve, nuk mungën ajo atmosfera. Çka dallon se të ka rarë rasti me shku në përvend e dyrë? Çka dallon ajo atmosfera e mbrëmjeve, a hengjeve familjare e Kërçovës prej vendeve tjera? Me neve, me Kosovë? Po them që kërçovarët janë shumë mikprica, janë shumë zemërgjër, këtë e kanë dëshmuar edhe gjatë kohës e luftës në Kosovë. Kërçova ka qenë një vatër e hapur për të gjithë kosovarët, edhe dajet e mi kanë qenë këtu, e kujtoj shpesh atë periud, unë jam nga ata që kam përjetuar me gjitha të 12 ditë bombardime në Prishtinë, por që kërçovarët janë të but, kisha me thënë, karakterizohen nga një butësi shpirtërore që e kanë. Nuk janë shumë diplomat, kisha me thënë, që pas shpinët flasin gjithçka atë që e kanë e thonë. Unë i karakterizoj kështu dhe duke u nisur nga vetvetja, po them që identifikohen me këto elemente, ndërkaq gjitha jo karakteristika e ahengjeve, familjare, është tendenca për ruajtjen e disa traditave
që në Kërshovë janë prezente akoma. Dhe më thonë, unë personalisht kur e kam bërë fejesën me Shkodranin, nuk kemi shkuar të dukemi shumë modern, edhe pse një mbrëmje kemi bërë me kolegë dhe me miq dhe me këngëtar në Tetovë, jemi kthyer në tradicionalin dhe kjo është një dëshirë e secilit individ që është kërshovar. Unë kam qenë me rrobat e Kërshovës tradicionale, Shkodrani ka qenë me dugaxhinit dhe kështu e kemi bërë ceremoninë në komunën e Zajazit, sa akoma nuk ishte e bashkuar komunën e Zajazit me të Oslomes, dhe vrej që në çdo aheng familjar disa gjëra tradicionale bazike janë ruajtur dhe kjo do të thotë shumë. Vetë fakti që ne akoma në ahengjet tona kemi zëra autokton si Aziz dhe Dervish Dervishi, që pas trio Zajazit këta janë identifikuar kuesit tipik të këngës autoktone nga cilët un kam marrë. Mendoj se një këngëtar klasik, pavarësisht çfarë niveli arrin ose qoftë edhe një këngëtar i muzikës së lehtë, muzikës popullore, un kam qenë prezente në festivale të ndryshme, kam marrë çmime të ndryshme. Megjithatë, çdo artist ka nevojë të kthehet te burimi, te rënjet. Ku janë rënjet? Dhe kot je një interpretues i mirë i Baut, Beethovenit, Rossinit, nëse nuk e një autoktonen tënde. Dhe gjitha këngë kërshovare, unë i marr nga trio Zajazi, nga Azizi, nga Dervishi, i dëgjoj dhe mundohem të ta njoh. Aq më tepër që merrem me historinë e muzikës së fatit. Të dëgjoj Dervishi këtu edhe patjetër që ata do këndojnë live pa orkestër, pa kurrë gjose, e di se ashtu këndojnë. Edhe inshallah i marr vesh në gjë. Jami karakteristika e jon si kërçovar, po them këtë, ne jemi jug dhe veri. Po. Pikrisht kufiri që ndan jugun dhe veriun është Kërçova. Dhe është shumë karakteristike që në muzikë është edhe elementi polifonik, edhe homofonik. Domethënë edhe jugu edhe veriu dhe dialektin e kemi gjysëm për gjysëm. Do të thotë jemi një gërshetim shumë interesant dhe kjo i bën të veçantë edhe Vllezri Dervishi edhe do të thoja edhe këngëtar tjerë të këtij vendi, po edhe ceremonitë tona, ahengjet familjare dhe gjitha aktet të rëndësishme që ndodhin në Kërçovë. Vlen, kur jemi tek organizimet, tek mbrëmjet, a është e vështirë mi mbledh gjithë këngëtarët në një vend të Kërçovës? Të Kërçovës? Po. As pak. A ka gjelëzim me zveti? Ola, Blendi na ka lajmëru para... Sa orëve, Blendi? Të bënja ka 3-4 orë. Dhe për 3-4 orë na ka mbledh, unë kam qenë ligjërat, a i kam thonë pritë se povija. Bërë për të shumë, për listenishin pa tjetër në bim. Në gjithë fjallë. Jo, ne jem, kur bëhet fjallë që t'jemi bashkë, jo vetëm këngëtarët, por gjithë, jemi bashkë dhe vetë e shikni, s'kanë qëfar folu më shumë se i thabë Besiana gjithë ato. Po për mbrëmjet ndryshme, mundohemi të mbajmë jetën e natës, edhe pse këtë periudhë tani... Ka ndryshu për të mirë, por ajo që është mëj mirë është verës. Ka që kemi gurbeqarët dhe duhet të lithë edhe fjallën e Besianës e fëmijët ose trit, mosha ime që vinë nga nuk e dunë. Ne që 4 vite, do thonë nga 2010, organizom një open air, për herë pare mbajtëm stadion të Vllazërimit, dita e Gurbeqarit. Pa. Dhe ky vjet është viti 4 që do organizohet, dhe do thonë që 4 vite organizohet 4 edicione. Ky vjet do jetë edicioni i 4 dhe në këtë mënyrë ne mendojmë që të bashkojmë rininë e Kërçovës me rininë që jeton jashtë në diasporën tonë të mrekullueshme. Që punojnë dhe vinë këtu për një muaj. Kjo është kjo. Të gjitha i ka bëllë, Avi, dhe më ka dhënë fjallën që shumë shpejt do të organizohet një koncert me operën dhe baletin, do me banë. Vetëm kjo i kam me për organizu. Pse jo. Edhe pse është diçka e pa njohë, e pa kusume e këtu. Pse jo, po mos e bojmë ne kush. Duhet thyrët kjo akull, që një dit e egziston edhe kjo i shanë. Gjatë sezonës verës, krizë ekonomike nuk ka këtu, a? Ne kemi një formë me shoqërinë që thomi verës edhe tu hec rrugës i gjen 100 euro. Kështu që gjithë po presim verën. Gjithë po presim verën për krizë, për ratë që the ti krizën. A i kishit ndëru këtë vend me shku me jetu diku tjetër? Asë njerë. Lavi, unë duhet me ndërhy këtu, unë nuk jetoj në Kërçovë. Po, e di, po, aty e pata. Aty e pata, se nuk jetoj në Kërçovë. A i kishit ndëru
me të ardhë rasti mu kësui prap, a ishte kësui me jetu? Edhe pse unë s'kam jetuar asnjë, thash kam lindë në Prishtinë, megjithatë kam nevojë të vij çdo vikend. Fatkeqësisht që qendrat e mëdha imponojnë që të jesh pranë qendrave të mëdha se të lidh puna. Megjithatë, sa i përket jetës në Kërçorë, me shumë kënaqësi. Po kishim me detyrim një kontribut që duhet të jem çdo ditë në Kërçorë, me shumë kënaqësi. Pse jo? Edhe pse provinca thuhet që njerëzit e mëdhej provinca i mbyt. Është një e thënë që dhe gjithë pretendojnë t'ikin drejt Shkupit, drejt Tetovës, drejt Prishtinës, Tiranës. Kërçova fatkeqësisht ndjehet e boshatisur, sidoqë që tjetë mirë është që personalitetet nuk ja kanë kthyer shpinën asnjëherë dhe çdo vikend ose çdo dy javë vinë që të shohim çfarë po ndodh, çfarë duhet nga ne, çfarë kërkohet nga ne. Unë para dy ditësh kam qenë, kishte kohë që nuk kisha në Kërçovë dhe më njëherë kemi filluar përgatitjet për 1 qershorin, që është dita ndërkombëtare e fëmijëve, që duhet merremi me festivalin që është viti i dytë që po organizohet. Dhe them që është fatmirësi që kërçovarët, kudo që janë të shpërndarë, qoftë edhe në diasporë, në momentin që ka nevojë për ta, ata janë këtu. A vërejtë ndaj ndryshim rrugës të lartë? Jo. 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 Pas juve me kryetaren e komunës do të flasë për ndryshimet. Vlerë, kishe ndru, se kishe ndru asë njëre, Kërçova? Kërçova i ka... Së mund të flasë unë se më jam rritë të dhe nuk zdi si ta të regoj këtë. Kërçova i ka gjitha ata që do të... Që ti kërkan? Po. Unë të përja vetëm një gjë. Në moshën 15 vjeqare, kur kam qenë unë, para 15 vitesh, kur vija në Kërçovë gjatë pushimeve të verës nga Prishtina, gjitha lokalet që shkonim për pi kafe me vajzat e agjës ishin të Maqedonëve. Dhe shumë fatmirësi e madhe që sot edhe biznesi është koncentru të shqiptarë. Dhe thonë, lokalet janë tonat, përveç tendencës për të kriju institucionet tona, kemi tendencë që edhe të privatizojmë punën tonë. Do me thonë, lokalet janë tonat, ndëgjohet muzika shqipe, organizohen mbrëmje shqipe, rinia ndjehet në shtëpinë e vetë, se para 15 vitesh ndjeshe kur dilin nga fshati, babaj im është nga Dromi, ishte i vogël, kur dilin nga fshati në qytet, ndjeshe sikur përshkon në një vend që frymon maqedonisht, sepse hyen lokal kamarieri maqedon, muzika maqedone. Sot frymon shqip. Dhe kjo ka shumë rëndësi. Dhe femrat sot me të madhe i shef, para 15 vitesh kam qenë unë dhe një katër tjera shqiptare që dilnim qytet. Po sot është plot qyteti me vajzat e reja, të cilat shkojnë në shkollë mesme, janë thyer tabut e daljes së femrës, janë thyer tabut me shkuarjen në Universitetin e Tetovës, që është arritja më e madhe për shqiptarët e Maqedonisë. Të gjitha tabut e mentalitetit, po them, patriarkal, janë thyer. Dhe kjo është e mira më e madhe, që për 15 vite kemi një ecje shumë të madhe. Unë që dyve përjuroj fatë shëndet, spari, ta keni shëndetin, edhe dhe është zotit se vesh për të mira ta kohemi, qoftë në Kërçovë, qoftë në Prishtinë, qoftë këdo tjetër. Ju falenderojmë shumë që keni ndanë nga koha e çmua, ne edhim se qëfar është mekanizmi televiziv, ka shumë angazhime, falenderit do të shfrytëzoj publikisht këtu, të falenderoj televizionin 21 për përkrajën e madhe që neve nga ka dhenë me datën 20 mars në Tetovë, kanë qenë bashkë me ne. Ka qenë koncerti i Operës dhe Baletit Maqedonisë që për herë të parë promovonte në 70% të programit artistët shqiptar dhe aty ishte Shkodran Tolaj me pjesën më të madhe të programit, eftua Nexhmia Pagarusha nga Kosova dhe Edit Mjali nga Shqipëria përveç solistëve të Operës Maqedon. Dhe të dhënë një seni nga ka dhënë jo vetëm përkrajen e shfaqjes së atij aktiviteti, por përkrahet madhe morale, sepse për ne ishte shumë e rëndësi që ajo shfaqje, ai koncert të shëndrojë në një ngjarje të madhe kulturore, dhe atë natë ne kemi kthyer 200 vetë nga salla e Tetovës, Pallatit të Kulturës, 600 vende ishin, shkallat u mbushën dhe 200 vetë u kthyen, se s'kishte më vend. Kështu që kjo tregon se edhe për aktivitetet e një zhanri tjetër, është kultivuar një publik dhe kjo më gëzon pa mas. Falënderit televizionit një seni shumë. Pa tjetër. Unë s'kam që në thënë, i tha Besiana gjitha, falënderit që erdhët, u presim në një koncert, në një mbrëmja shumë atë male. Pse jo edhe nga Ferizaj, Prishtina, në një bashkë me produksionin.
Do folim ne dhe ti bojmë ato biseda. Faleminderit edhe njerë Labi, ishte kënaqësi që erdhët në Kërçov, punohet me ju dhe shpresojmë që do vazhdojnë punohet. Pa tjetër. Unë edhe njere përre gjithat mirat, vish për të mirat ta kopshem. Faleminderit të dhe njëse një edhe njerë që gjithmonë na jep hapsiren që të shfaqim edhe verat autoktone edhe të Kërçovës. Vazhdimisht në ekranin tuaj kemi patur hapsiren e duhur. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shikues të radio televizionit njëse një e di që kjo është vetëm fillimi, gjanat bukur, a gjana interesante do të vinë pikrisht nga Kërçova e bukur. Menere pas blogut part marketingut, kur tani do tjetë në kuadrë të emisionit një kafe me Labin, vjen i pari i kësaj komune i cili flet përgjithsi për jetën, për zëshka, për atë gjithat o premtimet, qëfar është bërë gjatë këti një viti dhe qëfar do të bëhet pikrisht gjatë këtyre viteve tjera. Flet kryetari komunës Kërçovës bashkë me mua në emisionin Një kafe me Labin. Vetëm pas marketingut, qëndroni me ne se diçka e bukur vjen tek ju. Shikues të radio të televizionit 21, unë po uroj dhe po shpresoj më të mirën për gjithë shikuesit e radio televizionit 21, për gjithë shikuesit e mbardhjes forum ku janë duke shikuar emisionin pikrisht që jemi duke realizuar në qytetin e Kërçovës. Unë kam kënaqësinë se tani këto momente pranë vetës e kam të parin këtij vendi, këtij qyteti. Është kryetari i komunës, kam kënaqësinë zoti Fatmir që jemi bashkë me shikuesit e radio televizionit 21. Është hera e parë që jam Kërçov. Është hera e parë që një kryetar shqiptar qeverisë Kërçovën. Tani Labi do të drejtohem me Labi nga ajo që ju jeni për herë të parë po në Kërçov, po megjithatë ju si personalitet jeni në mesin e shqiptarëve shumë herë dhe ne ju njohim për punën e mrekullueshme që bëni në televizionin 21 si staf dhe sigurisht ju personalisht. Të them të drejtën nga çdo aspekt që t'ja nis mund të gaboj për nga rëndësia e këtij vendi që jeni ju sot këtu, po më pëlqeu ju drejtuat diasporës. Dhe një nga pjesa më e ndihshme dhe rëndësishme dhe njëkohësisht mjaft me peshë për ne shqiptarët e Kërçovës, përgjithësi për shqiptarët anëmban diaspora pra zë vend veçantë. Edhe unë do ta shfrytëzoj edhe këtë moment që ato t'i falenderoj për gjithat punë mrekullueshme që kanë bërë gjatë gjithë periudhës shqiptarëve. Them dhe shqiptarëve pasi që diaspora ka luajtur rol të rëndësishëm në formimin e shteteve, formimin e shtetit shqiptar, formimin e shtetit kosovar dhe tani edhe në marrjen e këtij qyteti që për herë të parë drejtohet pra nga vetja jonë, do të them, nga ne shqiptarët. Fatkesisht kemi qenë të administruar një periudhë shumë të gjatë, pra me decenje, padrejtisht nga të tjerët, ndërsa ne këtu me gjithë pasurinë tonë, tokën tonë, tapitë tona, si shumicë, kemi qenë ne shqiptarët. Ju drejtova diasporës për shkak se po thuaj që mbi 50 takimeve që ke pasur me mërgjimtarët, me diasporën përgjithsi, duke ta u takuar me ta, duke bashkëbiseduar me ta, një farë mënyre diaspora u mobilizua dhe erdhe gjitha në Kërçov dhe japi votën që të bësh edhe i pari i këti qyteti. Qëta edhe ju drejtova edhe diasporës, në të e marë parasysht edhe shikushmërin e emisionit, unë e di si e kam me diasporën edhe sa e presin, ashtë ma shumë sot ku jemi në Kërçov, se gjitha ta kërçovar janë pranë ekranit edhe duke i shikuar, duke i pritur emisionin. Kur jemi bashkë këtu, një vjetë për tuaj që kalun në qeverisje, Kërçova japi për ju mjaft, ju japi votën dhe jeni sët, por ju që ka japet për Kërçova gjatë këtëre një vitit? Të them të drejtën në momentin e konfirmimit të fitores sime, e kemi pritur jo larg nga ky vend që jemi këtu, është një qendër tregtare këtu në Kërçov, Arabella, dhe kemi pasur edhe thot mysafir nga gjitha vendet shqiptare, njëkohësisht kanë qenë prezente edhe disa media dhe në deklaratën time të parë jam shprehur që populli e bëri punën e vetë dhe tani na mbetet ne që të bëjmë për popullin. Unë shpresoj që pas një viti, tani më kemi një vit që e kam marrë detyrën në krye të këtij institucioni, të kësaj komune dhe të këtij qyteti, frutet janë më prezent tek popullata që jeton këtu. Shkurtimisht, Kërçova është Maqedonia në miniatur,
nga që jetojnë të gjitha komunitetet. Pra, si shumicë është komuniteti shqiptar, shqiptarët ne, pastaj janë Maqedonasit, janë pastaj turqit, romët dhe ka edhe të tjerë. Kur flasë pra për qytetarët, i përfshijë të gjithë dhe më vjen mirë që tani reagimet nga qytetarët, nga të gjithë, jo vetëm nga shqiptarët, po edhe komunitetet tjera që jetojnë këtu janë mjaft pozitive në aspektin e ndryshimit, fillimit të ndryshimit të qytetit, duke u nisë nga çdo aspekt, qoftë ai infrastrukturës, ai arsimit, kulturës, pra ndryshimi i përgjithshëm pozitiv i këtij qyteti. Dhe vetë fakti që reagimet vinë edhe nga bashkëqytetarët tjerë që jetojnë këtu është një sinjal pozitiv për punën tonë, për përgjegjësinë që kemi marrë këtë detyrë dhe natyrisht tani më me një komunikim më të shpesh të diasporës që jemi në mënyrë permanente duke bërë, qoftë me ardhjen e tyre këtu, qoftë me ardhjen time të disa hershme që kam qenë atje, vret një entuziazëm, vret një kënaqësi për punët tona të përbashkëta që kemi nisur dhe jemi duke i realizuar. Kur jemi tek Kërçova, unë e di që ju bashkë me kabinetin tuaj qeverisës, po thuaj që keni japur këto 6 muaj të fundit një përkraje shumë të madhe dhe të plotë dhe të fuqishme për rinin. Qofti keni përkraje në manifestimet ku kanë qenë prezent, qofti edhe në për aktivitete tjera cilat organizohen. Jam larguar shumë herët nga shtëpia, them drejtën, në moshë shumë të re, 15 vjeçare, kam ardhur në Prishtinë për të bërë shkollën e mesme. Dhe përjetimi fillon që nga këtu, do thotë që unë jam zënës i viteve kur sistemi i dhunshëm, masat e dhunshme që ushtroi Miloševiqi në Kosovë i kam përjetuar në lëkurën time, qofshin ato të dëbimit nga shkolla, qofshin ato të helmimeve, pastaj në kontinuitet deri në përfshirjen e protestave, demonstratave dhe luftës. Dhe kjo ndihmëri dhe ky gatim im, brumosja ime ka qenë pjesa që më ka përcjell në gjitha veprimtarinë time të më vonshme për të kyçur në luftën e ushtrisë shërimtare kombëtare si mjaft i ri dhe pastaj në detyrë të mjaft me përgjegjësi në moshë 28 vjeçare në Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme si zëvendës ministër i punëve të mbrëmshme. Dhe kjo më ka krijuar një dëshmëri të veçantë për rinin në përgjithësi, po në veçantë të Kërçovës, me që kemi një rini tepër të mrekullueshme dhe shumë aktive. Kur flas shumë aktive, me plot përgjithësi e them se jam duke i përcjell aktivitetet e tyre në çdo sferë, në çdo segment të jetës shoqërore këtu, bëjnë pra punë të mrekullueshme me aktivitetet e tyre duke finalizuar dhe me rezultate konkrete dhe jo më shumë se një muaj aktiviteti që ndërmorën pra rinia kërçovare me rastin e një evenimenti që u mbajt në Republikën e Shqipërisë, në Tiranë, X Factory, pra Kërçovari, një gjalë i ri, pra zuri vendin e dytë, Senati, dhe kjo nuk është vetëm kjo, po janë edhe aktivitete tjera sportive, arsimore, shkencore, kulturore, ku të rritë Kërçovari janë duke demonstruar pra aftësi dhe shkatsi dhe tyre, dhe gjithashtu edhe në diasporë, rinia jonë tani më është duke dhënë frutet e saj dhe në institucionet ku janë duke vepruar atje. Kur jemi këtu bashkë duke bashkë biseduar, edhe po përmendit pikrisht kjo periudha ndoshta ku po përkrahet të rritë, por unë e di që nuk unë varet gjithë shka prej jush, për shkak se janë edhe institucionet matë nalta cilat përgjithsi vendosin. Kërçova nuk ka shtëpit kulturës? Kërçova ka shtëpit kulturës, por tani menagjimi institucioneve ka mënyrën e vetë organizimit të unë Maqedoninë, që ose mund bëjmë krasim qoftë tani me Republikën e Kosovës apo Shqipërisë ilin nga këto shtete mund marrim për basë. Shtëpia e kulturës është në Kërçovë, por menagjohet nga pushteti qendror. Dhe me që jemi akoma në fazën e decentralizimit të pushtetit, këtu në Majoni, kemi bërë shumë hapa të rëndësishëm të decentralizimit në shumë segmente të marrjes të kompetencave nga pushteti qendror në pushtetin lokal, por natyrisht kemi edhe punë tjera që duhet të delegohen në pushtetin lokal.
Kjo me rëndësi shumë të theksuar për organizimin e jetës kulturore, për kushtet, po gjithsesi ne përpiqemi me forcat tona, me kapacitetin ton komunal qytetërive të ofrojmë mundësi, hapësira për veprim dhe për afirmimin e vlerave që ka janë të shumta në mesin ton, po natyrisht kërkojnë vende ku ato mund të vinë konsideratë dhe siç përmenda më herët, të japin rezultate, të fitojnë rezultate, të marrin çmime dhe natyrisht të krijojnë një ambient edhe Krçova e ka të krijuar më një ambient ku kultura lulzon faktikisht hap pas hapi apo ditë pas dite. Prishtina, nostalgji shumë të madhe për Prishtinën. E thash, ajo pjesa më e mirë e jetës sime, një këngëtar dibran një këngë, do të gaboj emrin, po qësa e përmend, më mirë ta lë ashtu, thotë Dibra është vendi ku unë linda, ndërsa Prishtina është vendi ku rilinda. Edhe me plot të drejtë, tani këthem shumë vite pas, është fakt që Krçova është vendi ku linda, po Prishtina është vendi ku rilinda. Atje kam pjesë të jetësime, atje kam mbaruar shkollimin e mesëm, atje kam mbaruar studimet, atje kam vazhduar të punoj, atje kam marrë pjesë në aktivitetet e demonstratave, atje kam marrë pjesë në aktivitetet e luftës e ushtrimit shqiptare të Kosovës, atje kam shokët më të mirë të jetësime. Më mundon Prishtina, më mungon Prishtina, por sido që tjetë, mua më keni edhe dhëndër. Edhe tani edhe fëmijët e mi e vrej atë atashimin lidhjen me atë vend dhe kjo nganjëherë më çmall, më motivon më shumë dhe të them të drejtën shpesh me shok në mesin e muhabeteve që kemi për planet e pushimeve, cili do të ishte vendi kur njeriu do të bëj një çik relaksim, pushim, u vjen habi kur u them unë Prishtinë. Dërsa përmendën vende egzotike nga shokët të Evropës apo vende tjera rreth Ballkanit që ofrojnë pra shërbime të natyrës së turizmit dhe kësi gjëra, për mua vazhdon të mbente të vendi kur unë mbushem shpirtënisht Prishtina. Po, si janë raportet përgjithsi me kryetarët e komunave tjera këtu në Maqedonie, pasaj ku jemi edhe në Kosovë, si janë raportet? Ne tani për tani funksionojmë në Maqedoni në të organizuar në rajone, si rajone të pushtetit lokal, planore, dhe Krçova bën pjesë në planin jug perëndimor dhe këtu kemi një sër aktivitetesh, qendër kemi Strugën, Selin, pra, dhe ndërmarrim aktivitetet me interes ndërkomunal dhe në interes sigurisht qytetarëve që përfshijmë ne si komuna. Dhe bashkëpunimi është në nivelin e dur, sigurisht ka hapësirë që ne të arrisim këtë nivel të bashkëpunimit, jo vetëm si region, por edhe si rajon lirish mund të flas, ku në kufi kemi Republikën e Shqipërisë, në anën tjetër Republikën e Kosovës dhe kemi mundësi bashkëpunimi në planin ndërkufitar. Unë shpresoj që kolegët e miqtë e mi nga Kosova, kryetarët e komunave të bashkë me mua të ndërmarrim hapa spaku të vizitojmë qytetet tona, pastaj për të biseduar për rëndësitë reciproke që kemi si komuna, të vendojmë bashkëpunimin në disa plane, në disa segmente që ne mund të identifikojmë si rëndësisë dy anshme me qytetet atje. Kam pasur takime me kryetar komunash, sigurisht jo kohë të gjatë, edhe atje ka pasur zgjedhje dhe tani kemi kryetar të ri posa marrë detyrën dhe shpresoj që ne të vazhdojmë të komunikojmë dhe të bashkëpunojmë në interes të dy anshëm. Që sa s'ke qenë Prishtinë? Po, 3 muaj sigurisht. 3 muaj. Gjatë atyre viteve, sa ke qenë edhe sot ku jemi Kosova si shtetë, vrejnë ndryshimet? Lirish mund të thej që ndryshimi më i madhë është ajo ëndra e parë që për gjithë ne dhe rëndësisë prioritare, pa dyshim sot vinë shtetin, mund të them lirish shtetin tim, dhe kjo pastaj mbledh të gjitha ato tjerat. Shpresoj për politikë të sinqertë gjithandej, jo vetëm në Kosovë, por duke u nisur nga unë që drejtoj këtu, ne duhet të jemi përgjegjës për detyrat që i marrim, për të arritur këtu ku jemi, e përmenda më herët diasporën, por brenda gjithë saj
periudhe shqiptarët kanë ndërë dhe gjak, ne kemi dhe thotë një shkëndi drite, një moment reflektimi që duhet gjithmonë të trokasin ndërgjegjen tonë, se u dashtë një periudhë shumë të gjatë që shqiptarët t'japin gjithë shka nga vetja atyre, po në veçantë t'japin gjakun, familje t'japin antarët e tyre, nëna t'japin djemët e tyre, gratë t'japin burrat e tyre dhe fëmijët t'japin prindrit e tyre. Mendoj që gjithë kjo e krijon atë bazën e fuqisë dhe ndërgjegjes tonë për gjithëshmërisë ndaj detyrës dhe kam shpresë se populli shqiptar vetëm se konsolidohet brenda rajonit, brenda Ballkanit dhe tani më hapron drejt kombeve, drejt shteteve me fuqi ekonomike, demokratike dhe kombëtare. Keni diçka të përbashkët me kryetarin e Komunës Prishtinës? Kam lexuar një artikull tani nga ky televizion, dua t'i uroj zotit Shpend shumë sukses, shumë shëndet dhe punë të mbarë në detyrën e re. Natyrisht Prishtina si kryeqytet ka një rëndësi të veçantë për të gjithë ne shqiptarët brenda rajonit, është emrusi përbashkët i të gjithëve. E kam parasysh situatën që po e merë Shpendi si kryetar. Artikulli thotë befasia e zgjedhjeve të fundit, por artikulli është i shkruar nga një miku im, që kemi qenë në aktivitete të përbashkëta në luftrat e fundit. Dhe tani unë jam kryetari parë shqiptar këtu, ndërsa Shpendi është kryetari i parë opozitar atje, të përbashkët mund të na lidhin në synimet që i kemi, në qëllimet që i kemi për të ndërtuar këto qytete, për të dhënë frymën e duhur, për të rritur cilësitë, cilësitet e shërbimeve që ofrojnë, pra kapacitetet komunale. Them drejtën, çdo haprim drejt zhvillimit i Prishtinës është edhe një motiv për mua për të synuar, për të forcuar bindjen time atë që thash më herët që ne ecim drejt kombeve zhvilluara. Unë kisha thënë edhe një gjë të përbashkët keni. Sepse ndoshta edhe modestia edhe unë pritja kryetarin kur vjen kryetari po hyn lokal, po hyn vet, po askrën një si Shpendi kur vjen në mision, veç kur është shok klub, as ka vetur, kur gjohën kom në përqytet. Ne jemi të lindur në këtë vend, Shpendi në Prishtinë, në mesin aty njerëzve që na kanë edukuar, jemi edukuar, jemi ngritur dhe vazhdojmë që jemi në po me ato njerëz që në të dallime nuk mund të dallohem, unë për mua është njeriu i parë i komunës, faktikisht si një aspekt si shoku më i afërt i të gjithëve, miku më i afërt i të gjithëve dhe njeriu i parë i cili do merret me punët e qytetarëve të cilët ja dhan besimin. Edhe në detyra tjera që kam pasur, çfarë do detyre mos jetë edhe kjo e pushtetit lokal, komunale, të jenë detyra tjera, pra për mua nuk kanë apo s'kanë as pak rëndësi ajo pjesa tjetër e formaliteteve që të them drejtën më shqetëson. Unë e përgëzoj edhe për këtë modesti kryetarin e kryeqendrës. Kërçova është një qytet shumë më i vogël, po i rëndësisë veçantë dhe nuk në bindjen time, në mendjen time nuk mendoj që mund të shkëputem nga vetja, nga këto njerëz që janë pjesë e vetësime. Kam dëshirë për shkak se është hera e parë që jemi bashkë një kafe me Labin edhe... e provojmë kafën pa tjetër, por shikuesit këto momente presin që paka shumë njoftohen edhe ma afrë, e tregove që shkollën filore, shkollën e mesëve studime, gjitha ato Prishtinë dhëndër i Kosovës. Prej cilit vend, Prishtinës është bashkëshortja? Prej Prishtinës është në Dardani, te Kurrizi apo Baneza dhe Gjelbërda që toni. Te unë kam qenë për balë Baneza dhe Gjelbërda, te ura e Kurrizit. Aty kanë qenë ato takimet e para. Pastaj kemi vazhduar
një kohë pas kam punuar në gjimnazin Gjevde Doda, pastaj kam asistuar në Universitetin e Prishtinës një periudhë të shkurtër. Dhe atë të tetovës kam vazhduar studimet postdiplomike në Tiranë, pra kam magjistruar në Universitetin e Tiranës në Fakultetin e Shkencave Sociale në punë dhe politikë sociale, ku vazhdoj të përgatis studimet e disertacionit doktoraturës. Tani jam kryesisht i preokupuar me obligimet tu në komunë, në qytet, që shpresoj që herën tjetër kamerat të regjistrojnë ndryshimet, t'i prezantojnë ato. Kryesisht jam kryekput i angazhuar këtu. Do t'jemi edhe në vazhdimësi të punës së krejt. Kur jemi tek Kërçovë, unë kisha para se marr deri tek fundi i kësaj, unë kisha dashur veç infrastruktura. Labe, të bëj përshkrimin e qytetit Kërçovës, gjendjes që e kemi marrë ne, është më vjen pak e vështirë se tani më pas një viti si kryetar komune krijohet përshtypje që dëluaj rolin e viktimës. Por fatkeqësisht qytetin e kemi marrë në një gjendje shumë të rëndë. Pra, arsye dhe shkaqet tani ne i analizojmë të gjitha, kush kanë qenë se pse është ka ngelur kështu. Po sido që të jetë, nuk do të shikoj prapa, sigurisht ardhmja është para nesh dhe ne mund të bëjmë punë të mira dhe kemi filluar të bëjmë punë të mira. Për disa flasim tu, për balë nesh është bulevardi i qytetit dhe ju e registroni në çfarë gjendje është dhe një nga projektet më të mëdhaja që fakt mund të pasi një muaj pasi të përfundojnë para zgjedhjeve, se jemi në fusha zgjedhore në këtë moment që jemi duke diskutuar, do të filloj rekonstruimin e tërsishëm të këtij bulevardi. Do të thotë, ku flas për rekonstruim të tërsishëm, këtu do të thotë hyn edhe ujrat atmosferik, kanalizimi brenda qytetit që kalon, asfaltimi i rrugëve tërsishëm, trotuare, ndriçimi publik i ri, pra një pamje e re e qytetit do të ndryshojë edhe forma e qytetit. Tani kemi përfunduar shumë punë brenda pjesës qendrore të qytetit, projekte që kapin vlerën rreth 1 milion euro vetëm në brendinë e qytetit. Pastaj Kërçova është edhe si zonë rurale, kemi mjaft fshatra. Fshatra shqiptar fatkesish nuk kam pasur në infrastruktur të regulluar dhe tani me plot përgjësi them se nuk ka fshat shqiptar brënda këti viti që nuk ka filluar një realizimi një projekti, që thot që kjo do të vazhdoj dhe këtë vit, pastaj dhe dy vite tjera që janë paranesh. Shpresoj që qytetarët të shijojnë punët tona, në furnizim me ujtë pishëm, regullim të ujrave të zeza, kanalizimeve. Kemi një projekt mjaft madhor për qytetin në bashkëpunim me fondet evropiane, që kap vlerën rrëth 20 milion euro, nga të cilat 10 milion një asiguruar nga bashkimi evropian, dhe vitin e arshëm mund të nisim pra një filtr pastrues, kolektor pastrues, që dhe të grumbulloj ujrat e zeza në qytetin tonë. Jeta kulturore është gjallë mjaft në qytet, kemi sjellur programet për kulturë, ku kemi një serë aktivitetesh, duke filluar nga muaj i maj që vjen rreth një muaj do të kemi spektaklin Fest Dituria, pastaj Plumbat e Art festivalin qershor, java e poetike me shkrimtarët ku natyrisht do të ftojmë shkrimtarë nga gjithë rajoni. Kemi aktivitete sportive, garojnë dy klube, klubi futbolistik Zajazi në ligë të dytë dhe klubi futbolistik Vllazërimi në ligë të tretë, po ashtu aktivitete tjera të mundjes, voleybollit. Fatmirësisht ka një sinjal të interesi që të kyçen edhe femrat në sport, që po sigurisht unë do t'u ofroj mbështetje dhe kryesisht kemi filluar pra në çdo segment mos dalemi vetëm tek infrastruktura, e rëndësishme është edhe kultura dhe arsimi, rrisim disiplinën në arsim. Atë si të përmenda në pjesën e kulturës, Kërçova më sjellë rezultate, shpresojmë që në të ardhmen dhe studentët, xhansit nga Kërçova të vinë me rezultate të reja. Komuna do t'i mbështesi, pa dyshim, pavarësisht një gjendje të rëndë financiare që e kam bërë publike, unë edhe në media, por edhe në përmjet faqeve tona zyrtare të komunës. Në fund bisedës, ja fillova, i përshëndeta, i urova, matë mirën edhe shikuesve diasporës. Po afrohen për tuaj ditet e diasporës, ku edhe diaspora vjen, sidomos sezona verës. Ka ndonjë aktivitet, ndonjë mikpritje për ata? Po,
të kthehem para 3 muajsh faktikisht për sezonin e dimrit me rastin e festave të vitit të ri, ne organizuam pra mikpritjen diasporës sonë, jo vetëm me një koktej që ku diskutuam bashkërisht aty dhe bëra prezentimin e punëve tona brenda një periudhe të caktuar. Dhe gjatë ditëve të verës, vitit e kaluar, ne organizuam javën kulturore për gurbeqarët. Pra, kemi futur në program të kulturës, pjesën e veçantë për gurbeqarët tanë dhe ngërqof një javë u përkushtohet me aktivitete të kulturës, të sportit, të gjitha lëmive, vetëm do thotë gurbeqarëve, natyrisht edhe familjeve që jetojnë këtu, tani ne jemi këtu të gjithë, dhe shpresoj që tani më dhe vetëm se nga këto takime që i kam bërë atje, kam vret edhe një organizim kulturor mjaft të begat në vendet e Evropës ku jetojnë shqiptarët, që më ka motivuar mjaft, ku kam vretur që ruhet me fanatizëm të theksuar, tradita jonë shqiptare dhe atje, dhe ky gërshetim i aktiviteteve të përbashkëta që do i bëjmë këtu, do ta begatoj edhe më shumë këtë javë të kulturës që u kushtohet atyre. Unë po të rëj shnetë spari, e pastaj ti realizon gjitha ato cilat i ke thënë deri më sot dhe ju ke premtuar dhe ke marrë votën e qytetarëve. Shpresojmë që deri në fund këtij mandati ta shohim këtë kërçov duke lulëzuar si është më së miri. Pastaj të vim përsëri prapë dhe ta shohim atë ndryshimin, atë punën cilën e bë. Faleminderit Labi, faleminderit për përkushtimin që jepni edhe ju. Televizioni, media luan një rol të rëndësishëm për jetën shoqërore dhe unë me kënaqësi do t'ju pres gjithmonë që ju të përcjellni punën tonë, të pasqyroni punën tonë dhe t'jeni pjesë e pandashme punës tonë dhe këtij qyteti. Kështu që në fillim të misionit më thaje ti je pjesë e jona këtu, e tash unë do të bëhem pjesë edhe kështu drejt për drejt e juja. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që të kisha. Gjithashtu. Faleminderit. Shikues të Radio Televizionit 21 ishim me të parin e këtij vendi, këtij qyteti, Korçovës. Ju vazhdoni të jeni bashkë me ne, bashkë me emisionin Një Kafe me Labin, se edhe gjana të bukura, edhe gjana interesante vijnë pikërisht nga ky vend. Qëndroni bashkë me ne. Bashkë me Një Kafe me Labin në Latino, lokalin ku po e realizojmë emisionin Një Kafe me Labin. Shikues të Radio Televizionit së ishim bashkë me kryetarin e komunës së Kërçovës, ku biseduam shumë çka me të, kurse tani këto momente unë kam kënaqësin se prej Shkupit e kam sjellë në vendlindjen e vetë që të vi të fletë për këtë vend, është drejtori i teatrit të Shkupit, zotri Adem Karoga, kam kënaqësin që të kam pikërisht në Kërçovën tënde. Faleminderit shumë, Labi. Për mua është një kënaqësi të të them ty në shpinë time mirë se të gjeta. Edhe unë mirë se të gjeta. Edhe unë punita si shpinë time, sot. Sigurisht. Faleminderit për mikpritja, faleminderit për gjithë shka, se Kërçova me të vërtet mikpritësa. Faleminderit. Është një nga veçoritë që Kërçovën sigurisht e veçon, është pjesa e dashamirësisë dhe përpjekjes për mikpritje. Nuk bëjnë çuditë kërçovarët, po din të hapin zemrën, kaq. Kë e bukur. Kur jemi tek Kërçova, ju jeni drejtori i teatrit të Shkupit. Tash këtë anën tjetër, kur Kërçova sa mungon një teatër? Sa ka nevojë Kërçova për një teatër? Labi, në fakt, ne kur flasim për punën e teatrit, mu sigurisht që kapim në një nostalgji shumë të vjetër. Diku fillimi i viteve 90-a, unë kam qenë pjesë e teatrit amator këtu në Kërçovë, një zanafil e cila lindi pikërisht nga ne kërçovarët këtu. U bën disa shfaqje amatore, u bën shfaqje të shkëlqyera, ndoshta edhe ky ishte fillimi i angazhimit tim në teatr dhe ndoshta ishte kjo puqja e dashurisë që ne lidhëm teatr edhe unë. Kërçovarët në përgjithësi janë ardhdashës edhe vërtet adhurojnë teatrin. Pas aty në përpjekjeve amatore që bëheshin shfaqje, ishte entuziazmi i madh. Ishte një regjisor, Sokol Angjeli, i cili vite nga Tirana për të bërë regjit e shfaqjeve të cilët ne këtu i punonim.
sigurisht që vështirësit ishin shumë të mëdha. Po sala e Pallatit Kulturës në Kërçovë vazhdimisht ka qenë plot e për plot. Në thanë, kemi realizu disa shfaqe, të zharit komedist, tragedist, temave që preknin rrethanat e asaj kohe. Dhe të shikur këthem retrospektiv, kanë kaluar do shtë më shumë se 20 vite. Dhe në fakt nuk jam pak kohë. Nuk jam pak. Ne si teatri i Shkupit sigurisht që jemi përpjek për të qenë prezent në çdo qytet të Maqedonisë. Sigurisht pana është kaluar Kërçovën. Ne vjet kemi realizuar dy shfaqe që erdhën mysafir teatrin i Shkupit. Unë sigurisht që krenohesha në formë të veçantë, qoftë edhe ekipi, stafi i teatrit shqiptar, gjelën jashtëzakonisht kënaqur me mikpritjen edhe publikun që Kërçova vërtet e ka. Kjo ndoshta është në sajë të periudhës së gjatë që nuk kanë ndjek teatr. Malli për të shiju artin skenik. Sot e kse ditën e po flasim për po këtë lloj niveli të publikut që Kërçova ka, fatmirësisht. Mu më bërë shumë krenar, ndihem vërtet shumë mirë. Edhe ne këtë situatë sigurisht që do këtë lloj kondicioni, këtë lloj vizitash në për gjithë qytetet do vazhdojmë me teatrin shqiptar dhe publiku shqiptar i gjithë qyteteve do kem fatin për të përcjell gati çdo shfaqje të teatrit tonë. Kur jemi tek Kërçova, sa mundoni me jap kontribut tek gjenerata e re? Cilt kanë dëshirë me qenë pjesë e artit, pjesë e teatrit? Labi në përgjithësi, në fakt nëse Kërçovën diçka e karakterizon, pos veçorive të shumte karakteristike që ky nën qiell i ka, ne kemi një rini sa do pak është në Kërçovë, ne jemi një vend shumë mërgjimtarësh, shumica e rinisë është jashtë. Kjo rini e cila është këtu, është prezente dhe rezidente në Kërçovë, janë vërtet shumë aktiv, janë vërtet shumë ardhdashës, edhe nëse gjë më të bukur që ne kemi është pikërisht kjo rini. Sigurisht që ajo ka nevoj për mbështetje, ka nevoj për udhëzime, ka nevoj për të qenë pranë, afër. Me situatët dhe rrethanat e reja që sot e një vjetë Kërçova ka, sigurisht që kjo punë nuk u mungon rinis, ata mbështeten dita ditës shumë e më shumë, nuk dyshoj absolutisht që ata do vazhdojnë të mbështeten akoma më shumë në iniciativat e mbara që ata do ndërmarin. Kërçova e gëzën tashë një vitë edhe kryetarin që i kisha pakës më herët, shqiptar. Nëse kërkohet ndima juaj që të vini t'jep një kontribut për Kërçovën, këthe heni? Labi unë në fakt akoma në letrën e njoftimit tim trajtohem me adres që jam banori Kërçovës. Unë ka shumë vite, nga ti më shumë se një dekadë që jam në Shkup. Akoma nuk kam ndjenjën për të ndërmarë në i gjë për të ndërru adresën e vendbanimit tim. Kështu që unë vazhdimisht kam qenë në Kërçovë. Kërçovë me... Do shta ne kemi fatin tjetër. Ne kemi fatin e disa kilometrave që në lidhin edhe për një orë e ca ne jemi në vendlindje. Kështu që nuk kemi ezituar, nuk do ezitojmë asë në tardhmen për t'ju gjindë vendlindjes në të qarë dorë asti që e të ketë nevoj. Mendoni që dhe të punon mjaft saj për këtë aspektit kulturor, sepse unë e di kryetari tha që ndimon të rrit i përkra qoftë në përmane i festime në për organizime e gjanat ndryshme. Mendoni që ka me frimu jeta kulturore artistike pasi që është edhe kryetari? Unë do dhe të them një gjë. Nismat e frimzimit në Kërçovë, Kërçova njërë në ratë parë një vetësi si njërimi e rock muzikës. Të shqitë, mos ta egzagjerojë, unë një fetë si një Amsterdam i vogël. Kur flasë Amsterdam i vogël, kjo nuk ka të bëj
negativitetet e Amsterdamit, po flas edhe për të bukurat që ka Amsterdami. Kërçova ka një relief të bukur. Është i rrethuar i tëri me pyje dhe ka një ajër jashtëzakonisht pastër. Ne kemi një ujë shumë të shkëlqyer. Ne kemi, nëse Amsterdami ka mullind e erës, ne kemi mullind e ujit këtu. Janë traditat e këti nën qieli të poqarve, të nalaneve. Nëse Amsterdami do mund të krenohet me nalanet e drunit, ne kemi nalanet tona. Veshjet e bukura që në të gjithë Ilirin mund t'i gjesh akoma më të ruajtura i gje këtu në Kërçov, janë veshje tradicionale shqiptare. Është kënga burimore jashtë zakoni shumë e pasur, që është gege dhe për cilët me iso, që është toskë. Në fakt, gjithë to pasuri që në fakt Kërçova i ka në vete, gërshetohen me njëra tjetërën. Pa dyshim që kjo rini ka një bagazh jashtë zakonisht madhë për të studi dhe për të avancu gjithë këto veçori që unë përmënda. Në këtë sferë do të dëshiroja një gjë që ky lloj entuziazmi i cili ka qenë te rinia, me mbështetjen që unë absolutisht nuk e vend dyshim të kryetarit të komunës, që do jetë akoma më e madhe, akoma më në shënjestër, që ky lloj entuziazmi mos bie te rinia. Se kryesisht kështu ndodhin gjërat. Në momentin kur ne nuk kemi mbështetje, kemi entuziazmin për të bërë çudira. Dhe në momentin kur ne mbështetemi nga diku ose kemi mbështetje të fuqishme, fillon ky lloj entuziazmi bie, se fillojnë materializohen gjërat. Janë të ndërlidhura me njëra tjetrën. Absolutisht nuk e dyshoj. Fundja ne kemi fatin që në krye të komunës sot kemi një djal shumë të ri, një djal shumë ambicioz, një djal me vizion të qartë. Një djalë i cili di të kaluarën në vetë, një djalë i cili di ku Kërçova realisht duhet të rishtohet edhe të shkoj. Dhe nuk do mungoj sigurisht këto lloj mbështetjesh nga ana e komunës. Jemi bashkë këtu, unë e di që ki hap një kontribut për emisionin i Kafe me Labin, ki bë gjithë atë rrugë prej Shkupit që të vish në Kërçovë, nuk do të ndahemi pa të pyetë që ka të re në teatrin e Shkupit. Teatri i Shkupit, në fakt, neve si vjetë fillum me rekonstruimin e teatrit. Teatri gati më ka filluar, hapsirat brënda për brënda ka filluar të rënohen. Neve në kapi një emocion i veçantë pas një këthimi të një turneu në Burs të Turqis. Punimet gati këshim filluar edhe në një qas në kapi një loj, mos temu për lotëm, kuku në iku teatri. Që ka ndodhë dhe? Në fakt e gjithë kjo pun do bëhet për të mirë, me po presim brënda një viti e gjysë që ai rekonstruim që përfshihet në teatr të mbaroj dhe ne do kemi hapësira tërsisht të reja të një teatri bashkohor me të gjitha pajisjet bashkohore teknike që një teatr sot do mund thjesht të krenoheshin. U shpresoj që punimet ecin barë, ne gati jemi në shpërngulje si për nga teatri shqiptar në teatrin e komedis në qytetin e Shkupit. Kështu që aktivitetet e repertorit dhe shfaqjeve të reja ne do i punojmë në hapësira të huazuara në këtë rast, apo në teatrin e komedis. Aktivitetet artistike sigurisht që nuk do mungojnë, ne gati po punojmë, jemi në prag të premierës tjetër në datë 12 të shtunën në mbrëmje, ne kemi premierën e shfaqjes së parë për këtë vit, punojnë edhe tre shfaqje të tjera. Kështu që aktivitetet artistike sigurisht që nuk do ndalen, nuk do pushojnë, do vazhdojmë me itinerarin e repertorin të teatrit shqiptar të vizitoj gjithë qytetet e shqiptare në Maqedoni, duke përfshirë nga Kumanova deri në Struk, këtu duke mos harruar as manastirin e alfabetit tonë. Kështu që do përpiqemi, ndoshta jo me një kapacitet të plot për hir të rrethanave dhe kushteve që na u sollën brenda këtij viti për hir të rekonstruimit të teatrit, do përpiqemi të jemi akoma më prezente për qytetet e tjera. Kosovë, kur do të vjeni? Në Kosovë kemi qenë vazhdimisht, unë në Prishtinë, unë në festivalet e Gjilanit, kemi qenë në Gjakov, kështu që pa dyshim që do jemi prezent, edhe atje.
Unë po të falenderoj personalisht, faleminderit shumë për kontributin tënd për emisionin i Kafa me Labin sot. Për mua ishte pjesë vërtet kënaqësi për të qenë afër jush. Faleminderit shumë. Inshallah është për të mirë takohem. Qoftë në teatr, qoftë edhe në studio. Qoftë në shtëpi, ato që ju do të bëni. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shikues të Radio Televizionit 21 ishim bashkë me zotrin Adem, drejtorin e teatrit të Shkupit, ku e sjellëm në Kërçovë dhe biseduam gjithçka për Kërçovën, për nostalgjinë e tij për këtë vend, por gjithashtu nuk e lam mongi edhe teatrin e Shkupit. Kurse këto momente ju vazhdoni të jeni bashkë me ne, sepse vetëm një jingle shumë e shkurt dhe pastaj do të jem me vëllezërit Dervishi po në këtë vend, në këtë studio të emisionit Një Kafe me Labin. Shikues të Radio Televizionit 21 të emisionit Një Kafe me Labin, sot po qëndrojmë ende në Kërçovë, duke ju sjellur më të mirën, duke ju sjellur gjithçka të bukur prej këtij vendi. Unë kam kënaqësinë se tani këto momente unë i kam dy vëllezër të cilët kanë japur një kontribut shumë të madh sa i përket vlerës kulturore dhe muzikës së Mirfield. Kam kënaqësinë se i kam vëllezërit Dervishi, për ndryshe Aziz Dervishi dhe Dervish Dervishi. Kam kënaqësinë që jemi bashkë Një Kafe me Labin, kam kënaqësinë që jam në qytetin e juaj. Mirë se ke ardhur Labi, faleminderit dhe ne kemi kënaqësi që shumë emisione kemi pas gjatë jetës, po rast parë që për 21 bëjmë diçka. E shumë faleminderit, mirë se ke erdhur në Kërçovën tonë. Mirë se erdhe. Faleminderit. Mirë se erdhët edhe ju në uskanën time të lashtë. Ju faleminderit. Unë di që sa vite kanë ndani, me vite tëra, po thua që e keni bërë një traditë ju, jo veç ju, po thua që e gjithë familja ju i këndoni, ju darsëm e keni gjithmonë në shpe. Kështu që plët e plët gjenerat pas gjenerate që me cilë do të bisedoj edhe pas pak dhe me tonë edhe me gjeneratën e ju i të rej, por po ndonë apë i krisht të kjo, që sa vite jep një kontribut për këtë vend, për vlerat muzikore, sa ju ka kësy Kërçova juve? Labi, me thonë të drejtën, ne kemi bërë për Kërçovën gati kur kam qenë në moshën 7 vjeçare, e Dervishi ka qenë pak ma e vjetër, kemi kënduar për para në vomë, dhe me thonë në otë, këngë kërçovare, dhe pia sa e kohë nuk kemi ndalë, dhe me thonë këngë kërçovare, për Kërçovën mendoj që kemi bërë mjaftë, pëse me taban e kemi kënu këngë kërçovare, nuk pa e prish shpirtin e saj. Do shta dhe kemi modernizu në i këngë, kemi qitë në televizion, mirë po, duke mos e prish ta shpirtin dhe me thonë të saj, me lonë shpirtin e saj, po me modernizim. A këngët që kemi kënu burimore të Kërçovës, ata shkojnë me dy kavaj, ose me pa instrument, dhe më thonë, gati 35 vjetë se ne kemi dhonë Kërçovës shumë. Po edhe Kërçova nga ka dhonë neve të shka, nga ka dhonë motivin, sepse ne s'pari kemi ndëgju këngët si për shumë babaj tim i ndjerë që ka qenë një bilbil, dhe që në atë kohë, për shumë, unë kur kam pas një incizin në radio me Shamilin e Vogël, edhe ai rastësisht e ndëgjoj babajin tim dhe tha, po se s'ka incizu kjo, po thash, në atë kohë, kjo ka qenë në Kërçovë, në vend të vogël, dhe ka me ndu që është diçka me vlerë me incizu kongë. Bile një kohë këtu edhe në nëshmo është, ku shkënon me të hola, ose ku shkënon, e. Pra ndaj, kështu që babaj thash një, e dyta, këngëtarët tjerë për rreth që ka qenë Kërçovë, se Kërçovë është një melos e din shumë mirë Kosova, midis është një ur ka lusë se Kërçova, midis jugut dhe veriut. Me thonë, gjysa është Tosk, gjysa Gek. Po, dhe është një vend shumë karakteristik, vend që veçohet nga të qirit. Nuk mund të gjesh një këngë kërçovare në gjithër vend. Por shumë, si kënon Gjakova, mund kënoj edhe Elbasani, pra fërsisht. Mirë po, si kënon Kërçova, s'kënon askush. E tash, do më thonë, kjo nga ka dhonë motivin Kërçova dhe do më thonë nga ka dhonë dashurin që ne me i kontribu Kërçovës. E përmendën muziken live, e përmendën që muziken gjallë edhe pa instrumente. Më thonë, shumë shpesh keni qenë pjesë e hajengjeve familjare, shumë shpesh keni qenë, do më thonë, pjesë e muzikës mirë fillë që e bo. Sëtë përshikusit e mi, që ka të një me më knu këtu sa jeni? Se parë kjerë të Dervishi. Sa shme nësine, këndojmë aty për aty, së është shumë problem, po... Sulçe Begun në shumë vende. Po. Do ta këndojmë Sulçe Begun, po në stilin e Kërçovës. Si e këndon Kërçova, po. Se ato në Kërçova, pa tjetër. Ka ka fjande ishë. Dy të bëqe to në shkoder, në kale dala me nam, Sole që e goj vogëlë si hildhja me hanë,
Sole që bëgoj e vogër si lija me hanë. Sole që bëgoj bre biro dhe shema qato mine tanë. Mare shala bre biro qëtëra ka ta manë. Mashallah, dhe birur të rakata mon. Sonë që e bjegur bre biro, dile rrëjë në asaba, se goza e vezirit në të ka se vërda, se goca je vezirit në të ka se daj. Palimdej. Ju lumë gjithmonë knofshet. Palimdej. Gjithmonë knofshet. Vitet po kalojnë shumë shpejt. E di që kjo melodi, kjo këndimi juaj, po mundoheni me rujt, po mundoheni me rujt gjenerat pas gjenerate, me sjell të gjenerata të reja. Oh. Sa janë t'interesum? Ne t'foli pak dërvishi. Tash në familjen tonë si Favlao, tash gjimia vjen nga baba, ishte me Renatash, si vlezër, na ka falë zoti nga një djalë, edhe ata me gjelozi, vazhdojnë rrugën tonë, kështu jo veç familjes tonë dërvishi, po për të gjithë të ditë të Krishovës që janë kanë për fatë të mirë edhe Rabi Erika që është gastruga vjen në familjen time, është të reja ime, është nusja e djali e time, është i këngëtare shumë e madhe dhe ajo shumë e adhëron dhe e donë këngën e Krishovës, po nuk folëm vesh për familjen time, të gjithë këngëtarët e ri, të uskanës, lasht, të vazhdojnë rrugën dhe të arrujnë me gjelozi, ashtu se rrujnë këngën e Gjakovës, Qamiri Vogër dhe Ispet Peja dhe vazhdojnë Doli e Tishi dhe në Krishovë dhe Zjetë e Vishi e kështu me ratë, kështu që kënga, burimore, e vjetër, si ajo Krishovare, ajo Gjakovare dhe ajo e Shqipërisë mesme, të gjithë këta këngëtarë që vinë, të rrujnë me gjelozi, traditat e një populli kaq të lashtë në Ballkan dhe me histori kaq të madhe, se neve si vëllezër dervishi kishim vitin e kaluar një festival kishte në Francë ku na ishim të ftuar dhe për paqësuar kombin shqiptar me këngën kështu si kërkonin ata burimore, pa instrumente dhe që u zgjodh si konga më e vjetër e Evropës, se për herë të parë njeriu ka fol, pastaj ka fishkëlly dhe pastaj ka këndu dhe vjen fylli i bariut, instrument i parë që mirë pastaj instrumentet vinë me radhë, po këngët të gjitha thash në paraja jo veç Krishova, se do me thonë vim ne si kur veç Krishova këndon të gjithë këngët qytetare të vjetra të ruen me gjelozi, këtë kësha pasur në të shirë. Unë e di që pas sa më në fund Krishova e gëzën edhe qeverisje në shqiptare, sa ekziston mbështetja, sa ekziston përkraja? Maksimalisht, dhe është vërtet që një 2000, ky vit, më thonë, është vit historik për Krishovën, se mas 100 vitesh vjen kryetari shqiptare. Dhe maksimalisht është mbështetja, më thonë, që i tha dervishi, suksesi i unifunit, më thonë, ka qenë kongat Suca Oskanës me Ilisha Qirin, mandej Shqipet Oskanës, Shkodran Tolaj, Aziz Dervishi dhe Besjana. Gjitha ta projekte na i ka financu, më thonë, komuna, dhe tash në Francë, kur ishim, më thonë, në Paris, ku u zëth konga si ma karakteristike konga shqiptare, dhe më thonë, midis Parisit është krenari për shqiptare, flasim. Kështu që edhe aty, dhe më thonë, komuna në ka një mu, me qenë se a ishte festival, dhe më thonë, gjithë evropian, po thjesht komuna jonë, tash edhe ne nuk duhet pritur shumë, se kryetari veç sa ka hynë komunë, e unë mendoj që nuk do të alishojmë më Krishovën, shqiptarët, se vërtet tash Krishova frimon ndryshe. Asa i përket kongve, që tha dervishi, dhe më thonë, une edhe unë këshilloj, i kom këshilloj gjithë më në brezat e ri, ka kapacitete, ka këngëtar të mirë fillë Krishova, mirë po kapacitetin e tyre ta kultivojnë dhe ta shfrytëzojnë atë muzikën shqiptare, se me që se një parizian thot që muzika shqiptare është ma vjetër, e tash pëse ne morim
muzikë të hujen. Do thonë s'ka nevojë. E, prandaj të ruhet me xhelozi konga fin kërshof si çdo vend tjetër. Edhe un jam shumë i thar që të ruhet ajo konga e vjetër. Pse për shembull kjo këngë që këndut, mos modernizohet. Mundet më kohën edhe dance më bëhet. Mundet. Edhe un jam shumë i thar se kam qejf domethënë që të ruhet ajo konga e vjetër, shpirti i saj, që të bëhet në rrymën tjetër, po ajo konga e vjetër kërshovare kur këndut i kurçi than para pa instrumente, ajo është këndut moj zalope bu moj zalope buj ja doma pishe zhiza me zhjulle në gore bjede ta shkoj dhe kësa e modernizu në bojnë moj zëlluf me bojnë moj zëlluf me bojnë dhe sjala dhe Azizi ajo është dakor dhe i mullu dhe shkute feza dakor i hiq kërte feza kjo shumë regull e mullu dhe sinon vlas aliu kjo shumë regull të modernizot po mos po të bëri gjo po të bëri gjo në maraton klan televizionin klan po të bëri gjo e mborëm shmimin e kritikës me Agim Pushkën po të bëri këngë kërçovare e modernizu me Vlerë Dervishi Agim Pushkën po të bëri gjo Ke të drejtë që mund të modernizohet, mund pa u prish shpirt. Pa u prish shpirt, ja. Me ishtë tjetër. Fryma, që ka qenë. Kur jemi tek ju të dytë, unë e di që do dhitë shumë ta në për ahenqet ndryshme, në për ultimet shumë ta. Kini pas? Po. Raportet si janë dhe me tonë me kolegë tjerë të Kosovës? Me gjithë në regullë, dhe të gjithë kanë këtarët e imi shkëllqishë. Unë, mas pari, se di që atë them, kam kryu dhe shkollë në mesme në Kosovë, dhe të tregoj shumë raste, këngëtarët i njoftë të gjithë dhe i kam shok shpije, mirë po brengë që im kam metë, ka qenë fillimi kërë kam adhuru Qamin Levogël dhe Thëni Folshën në mërmërës Prishtinës, kisha droje. Kërë më njoftu me Qamin Levogël dhe kërë kam bërë incizim në 77 në Radio Prishtinë. Kjo ka qenë fillimi njoftimit, të adhe më njoftu me Ashim Shalën, këngëtarët e vjetër, e ma vonë dikun, më thonë si këngëtarë që kemi pas shumë raportet mira. Më thonë në mes, po mbi të gjitha Ilisha Qirin e respektoj shumë, sepse ai gjithmonë na ka respektu, ka fol fjalë të mira për ne, edhe ne respektojmë shumë, se Ilisha Qirin unë për herë thonë se për mua është një flamur i Kosovës. A këngëtarët që i njevim të gjithë, edhe raportet i kemi shumë të mira me gjithë këngëtarët. Mendoj s'ka këngëtarë që nuk na njeh ose që nuk e njohim, jemi njoftuar përmes televizionit, përmes agjencave të ndryshme. Mirë po, unë me të gjithë kam, po e thash për Ilisha Qirin se, dhe më thonë, ka fërë shumë mirë për ne, ka kontribu për Kërçovën, thjesht, ka bërë edhe sakon për Kërçovën, pra ndaj, për ndryshe i respektoj të gjithë këngëtarët që kënojnë, sidomos ata që kënojnë Shqipë. Shqe, kur jemi këtu, në Kërçovë jemi, sa jeni prezent në për ahenqe familjare, në për darës, në për... Na jemi prezent sa dumë, na po s'kemi po. Jemi dërë matë kërkumit, i falimderit të Kërçovës, Suskanës, ti me të lashtë, se ajo gjithmonë nga ka respektu, gjithmonë nga ka kërku, hala nga kërkon, ku kemi mundësi, po edhe nga kemi kemë tribu, nuk ka pas të bim, nuk ka pas parti politike që ofërmu që është në kone prosperitetit pa marë pjesë dhe Zidervishi, dhe prandaj edhe nga kanë respektu, që është në respektu, ju falimderit edhe ju që keni morë këtë rrugë për të bashku këngëtarët dhe trevat dhe kultura shqiptare, se ka thonë një shkrimtar i madh, një këmbë ruhet në përmet traditës, në përmet këngës, në përmet kostumit, në përmet flamurit, dhe që se këta sende i mungon një këmbi, a e s'mon të firë të këmbë. Na të gjitha këte i kemi dhe do t'i mbrojmë dhe t'i ruhet me gjerëzi dhe shumë ju falimderit që keni morë një rrugë të mbarë, ju prifte mbarë. Unë për ju falendroj për zemërsirë gjithmonë Knofshit, kur më së ndalëshit. Falendroj gjithashtu edhe ju, Labi, ju përgëzoj për këtë emision, përshëndes 21-shin, gjithë të lishikusët, të gjithë kolegë të mi, të gjithë dashamirë e Vlerë Dervishi që e duën këngën Shqipe, falendroj për jush. E shpesoj i shala me të mira takohem herave tjera. Falendroj. Jo vetëm Kërçovë, po të vini edhe në Prishtinë, atje vini edhe në studio. Unë e di se me njerë pas bisedit s'ju, unë i thëmë shikuzve më zëndani nga ne se vjen pjesa tjetër e familjes Dervishi, ku këndojnë edhe bëjmë biseda bashkë. Edhe të gjohë se ata t'i shka gabuojnë, shiloni. Po, pa tjetër. Falim diri shumë i shala vishë për të mira. Falim diri dhe juve. Ishim bashkë me Vlezri Dervishi, vazhdojmë me pjesën tjetër familjes Dervishi, qëndroni bashkë me ne. We'll be right back.
me boj, moj zullof me boj. A do ma pishi zëmënule në kur të të shkoj. A do ma pishi zëmënule në kur të të shkoj. Krefieli moj e mero, krefieli moj. Kur të viton pikur të ti, tjerdi e lishaj. Kur të viton pikur të ti, tjerdi e lishaj. Që më dhurove ti.
vite, vite të të rames me. Muzik, atmosferë, intervista, unë thash pakës më parë, intervist, kënduan drejt për drejt këtu, vëzë intervishti, thash që do të kemë pjesën tjetër të familjes, ku unë kam kënaqësinë të këto momente, i dëgjuam edhe duke kënduar edhe Argëton Dervishin, gjithashtu edhe Rabi Erika, për ndryshe, e Fejumja, e cila ka pas fatin më shku prap këngëtare në familjen e këngëtarëve, gjithashtu Uran Dervishin. Kam kënaqësin që ju kam që treve këtu një kafe me Labin. Faleminderit. Faleminderit shumë. Si vendosë më shku në familjet këngëtarëve, edhe ti këngëtare më shku në familjet këngëtarëve? E pa, ajo ishte për mua një sukses me të vërtet, sepse neve me Gonin u takuam në Strup, Goni studionte në Strup, te fakulteti i njëjtë, kemi studiu bashkë ekonominë dhe ishte shumë mirë që të dy ishim këngëtarë, kështu që vazhdojmë edhe traditën familjare. Por edhe dasmat, si që e kemi ne këtu traditë edhe ke ju, edhe ke ne. Kështë që gjë e bukur me shku familjet këngëtare, me këndu. Po. Tash nuk e di, unë ata i pyta, po nuk i pyta edhe asë qumë kështu. E keni gjithmonë darsëm familje kështu, gjithë këngëtarë. E keni gjithmonë, kush filloni pari, kush gjithë më njëzë me muzikë, për juve. Gjithë. Kene njëni këndon në një dhomë, njëni në dhomë edhe kur dalim në hajat gjithë takohemi. Çdo njëri këndon dhe një këndon. E bukur kja. Shumë. Kështu, unë i pyta edhe atat partë ju i përshkak, thad, blera edhe tradita edhe kulturën mundohem që me përcjell gjenerat pas gjenerate. Sa mundoheni ju edhe me rujt ju personal, mundeni me modernizu ndoshta, por me rujt ato cilin e këndojnë partë ju i? Ne si kërshovare e vlerësojmë dhe e këndojmë kanë kërshovare, e kemi traditë nga prindri, nga gjaxhi dhe babi, këshuriri im këndon dhe ka përvojmë ma shumë në këndë. Kanë kërshovare është e rëndë për ta kënduar, pa. Edhe nëse e këndon, është e bukur për ta kënduar. Dhe unë kam qef të këndoj kanë kërshovare dhe të ruaj vlerat e kërshovës. Brez pas brezi, duhet pa tjetër. Zakonisht ju dytë shkoni bashkë edhe në përmbrojmi, edhe në përdasht, edhe në përgjith ka bashkë. Po. Më tonë, a ka që më knasi, qift edhe bashkë me këndu? Po, shive Labi, zakonisht edhe kur isha pa Feju, edhe Labia, ne shkonim edhe, kjo shkon të në mbrëmje të vetat, unë e shkoja në përdasma, për shemull, me babin edhe me gjagjin vetë. Po të ashi, prej kur u fejuam, filluan ato mardhënjet familjare, u lidhëm ma shumë me Rabien, edhe filluam pas taj të shkuem bashkë në përdasma, të ashi, shkuem, mundohem i sa më shumë ta kultivojmë këngën kërqovare, se me të vërtet ka vlera, jo vetëm këngë kërqovare, po kënga e pas të shkipe, gjithë kontatë. Edhe pse tash Tallavaja ka hyrë më në çdo vend, neve nuk mund t'a largojmë, me të vërtet
nuk mund ta lavdrojmë, por përderisa njerëzit e duan, duhet edhe ta këndojmë. Ne e dim të gjithë, sepse siç është kënga popullore, nuk mund të zavendësohet asnjë zhandër tjetër, duat fol për dasma. Mirë po, përderisa edhe njerëzit e kërkojnë ta lavanë, ne nuk kemi çka të bëjmë, normal që të këndojmë. Ç'të bëjmë? Duhet na më mundu vetë me imponu edhe mos me këndu. Duhet me rujtë vlerat edhe traditat tona. Këtu, unë ju jeni të ri, po duhet që një kontribut po e japni të madhë për muzikën e Midfield, dhe më tonë pikrisht për qytetin e juj. Sa ka jetë kulturore, sa ka atmosferë, sa ka gjadhëri në Kumanovë? Sezona e verës, pa flasë për sezona e verës, ku vjen gjithë diaspora dhe këtu bëhet, pos plazha me mungën. Atmosfera është e mirë, është në nivel kur vinë gurbeqarët, kurse kur ikin ato, atmosferë kena, po... Ma pak punë. Ma pak angazhim. Rinia... Ska levizje. Ska rinia vetëm me monotoni, ska kulturë, ska... Ska jetë kulturore, yes. Mungon jetë kulturore. Duhet angazhime më të tej për ta. Duhet, arti si të mos duhet këtë punën e vetë. Unë e pyta edhe kryetarin e komunës, është i pari ma së so viteve, për shkak, e këtu për ndërlina se e thash pak pare Kumanove, në Kumanove kom qenë para disa jove me emision, këtu që Kumanove Kërqov, shqiptar jemi, e pata kryetarin dhe për më tha që edhe me qendrë rinore, me qendrë e kulturës dhe të mundohet që të këthen aktivitete nuk më varë gjithë shka bitin, apo ja ka njësë paka shumë me lullëzu për shkak që dihet është i pari kryetar shqiptar, që është këtu edhe shpesojmë dhe urojmë që të ketë jetë dinamike për tri, që të ketë shtëpit kulturës, pëse jo mos të ketë edhe teatrin, mos të ketë një salë koncerteve, ky vend për shkak se duhet, pa tjetër. Në gëzonë rasti që kemi kryetarën e komunës shqiptar, në basë 70 viteve, ne ndjemi krenar dhe ajtë gjdo premtimi i kanë net aty, afer, dhe vazhë zoti të bëhet se si do në ajtë, ne imi me to, dhe do të kultivojmë vlerat, do të ruajmë kombin, traditat. Unë nuk jam e thonë si do në ajtë, po si dojmë na të të bënë ajtë. Këtu, kisha pas mundër lidhë. Unë kam dëgju se ka përkra dhe vazhdoj me përkra, sidomos të rritë. Dhe e tha edhe një mision që unë vazhdoj jam i star i përkrajes sidomos të rrive. Po i përkra, Doni? Në kanë dimu. Për shemull, kemi një shoqëri kulturatistike, Jusuf Albani, këtu në Kërqov. Kryetari jam unë, koreografia saj është Urani. Në kanë dimu, faliminderojmë shumë. Kërkoj valje, ku jemi tek shëqata, ma si te e kryetari shëqatës. Sa antar janë? Po kemi dheri tashi 50 antar. 50 antar? Kemi fillu me 30, tashi kena 50. Kjo është e bukur. Vajzat janë të kyqme? Po, edhe vajzat, ka edhe gjë. Gjysë për gjysë. Gjysë për gjysë. Bukur shumë. Edhe të vegjel kam filluar të balzojnë. Kështë që gjë e bukur. Klasifikime tash. Më thonë, kjo është që kanë dëshirë të rritë me konë pjesë e kësaj. Pa qëtër. Ri me vullnet, me vetin iniciativën. Jo, për shembul, qëkojsh të imponohesh? Kështë që është e bukur kur kjetë, kur punon me të rritë, kur edhe egziston edhe shëqëria... Kështë krejtësi e madhe. E dëshirë kanë. Oshtë, ka proba, sa ditë mjavë ka proba? Dy. Dy ditë mjavë, shtu në djelë nga 2 orë. Nga 2 orë. Keni marë pjesë? Po, kemi marë pjesë. Ajo, tashi sa po është përmuar, s'ka 2 vite, po kemi marë pjesë në festivalin në Kërqov, në tërkontarë që mbajt nga gjithë Balkani. Nuk ishte me qmime, por me faliminderime. Kishim një ftesë për në Bujanoft, për fatë keqë s'mund të shimë shkojmë nga shumë angazhimi masë sezon i verës. I dasë ma. Pastaj kishim një ftesë për në Turki, kemi qenë në Zhvicër me shoqatën, kemi kalu shumë bukur. Shumë që angazhimet, interesim, ka. Falë, rinisë edhe djemëve, vajzëve që vinë aty,
Shumë e bukur. Është e bukur kjo kur mireni edhe me aktivitete këtë anën tjetër dhe kontriboni në familje, japni edhe ju kontribut, por janë edhe ata të lumtur edhe të kënaqur kur vinë edhe punojnë edhe ushtrojnë sidomos aq më shumë weekendin me pas me çka më marr. Mos më ndajt kot. Mos më shku kot kohën por më marr me aktivitete. Kur jemi tek trit, kene ju jeni këngëtar tri. Sa janë raportet me kolegë tjerë? Sa janë raportet me këngëtar tjerë? Tri, sa ju bjen kontaktu me këngëtar të Kosovës, Shqipërisë? Si janë raportet? Kështu tash, neve me këngëtarët njërë vendas si kemi shumë raportet të mira. Normal edhe me këngëtarët të Shqipërisë, të Kosovës si kemi raportet mira, mirë po ma shpesh takohemi në për incizimet të vitit të ri, të ndonjë feste, në për dasma, se për ndryshe s'kemi ku me u taku. Vetëm në për vende dhe me tha në për evenimentet të caktuara, në për ndonjë incizimi vitit të ri, incizime të ndryshme për ndonjë fest, koncert, edhe në për dasma, normal. Bukur. Gjithmonë kështu është. Raportet janë të mira, nuk ka gjelozi? Jo, normal. Këtu në Kërqov, këngëtar dhe me zveti? Jena gjithë, shoki. Jemi bërë si vëlezër. Po, natë për natë, këndojmë, dalim, kafe. Po e marrë shembull. Po këndoni, 5 lokale, kemi 5 lokale të kanë këngëtar. A ka qelëzia të jote kë? Jo, s'ka qelëzia. E bëjmë ne vetëm një këngëtar i prerit. Se ka respekti skandota janë ndonjë. Për shembull, qoftë kam brëm jo në një lokal në Kërçov. Për shembull, kolegët e mi asaj natë nuk shkojnë në ndonjë lokal tjetër për të kënduar. Për të kënduar. Kemi respekt njëri me tjetrin. Po gjithashtu edhe për shembull një kolegu imi kur ka ndonjë mbrëmje edhe unë nuk organizoj atë natë mbrëmje për shkak se të ketë suksesaj. Kemi një mirë kuptim. Këta për herën e parë për në dëgjaj. Këta për herën e parë për në dëgjaj. Interesant për më duket. Me marveshje që thënë. Po, me marveshje. Jena ullë me po marveshje. Unë pyrej gjithat mirat sukses, ju prit të mbara, po që fatë dhe po që sukses në të ardhëmen. Mosu ndalni, vazhdoni me punu, qoftë me muziken, qoftë edhe këta në tjetër, mëse haroni shoqatën që i keni, shoqërinë cilën duhet pa tjetër me japë maksimumin për vajzët edhe për djemë tri cilë të vinë. Unë i di që takohemi ndërshëta ndë njëherë tjetër, qoftë në Kërçovë, qoftë edhe në kostu... Jo, edhe në strugë. Edhe në strugë, unë pre strugë e jam për edhe në strugë, po edhe në studio do ashtë ta me tonë të emisionit të njëherë. Faleminderit juve. Faleminderit. Ju përzoj dhe ju dëshiroj realizime pa fund. Kur e keni dashur me një ditë? Neve 14 ngusht. 14 ngusht. Hajde, inshallah, një dashur të mirë të mbarë. Urdhëroni. Faleminderit shumë. Faleminderit. Apo na këndon ajo? Këndojmë. Po këndojmë. Po. Okej. Bëu gati për këndu, shikoj se radio televizioni të njësë ne. Unë i thëmë vazhdani bashkë me ne, sepse po mundojmë të asilin më të mirën pikrisht nga Kërçova e Bukur.
Emisionin Një Kafe me Lavin, ambient pas ambientin, kafe bar latino, po tërja që gjithë lokalin po e shfrytëzojmë. Her një piesë, me musafirë të ndryshëm, kurse tani këto momente unë kam kënaqësinë, sepse Adrian Cusullin e kam pranë vetës, si që e dim dhe e njohin, e sidomos korçovaret e kanë korçova për merak, kështu futbolist, për shëndetje dhe mirë se jelë. Shëndetje. Kam kënaqësinë që jemi bashkë një kafe me Lavin sot. Kënaqësia është e imja. Zakonisht, sportista nuk ishte vreme me kafe për shkak se nuk pin kafe. E kështu thash, po ma kthejnë kafe në kështu me langë të shërbeva. Unë e di që thua një imazh, një kontribut shumë të madhe e ke japë pikrish për sportin. Për, sidomos për shkollë, unë ne e dim që ti e në Shkëndi. Por nëse bëhet ndo një ekip i Kërçovës, kthehesh? Pa tjetër se po, këtu i kam fillu hapat e para dhe këtu do të them një ditë. Mungon, i mungon Kërçovës një ekipi i futbolit? Absolutisht që po. Kërçovës i mungon pasi që Kërçova bashkë ka shumë lojtarë cilësorë dhe i mungon shumë, i mungon një klub për të qenë në garat në ligën e parë, për të garu në pse jo dhe në ndë një arenë ndërkombëtare. Në kryetari futbolit Maqedonisë për ndryshe është Muharrem Sejdia, e dim që është pikrisht i Kërçovës. Kërçovës, po. Pse nuk bën diçka ma shumë për me bo një ekip komplet futbolit me pasë dhe Kërçova? Qështë është Shkëndia që lukë dhe vetë? Tani, zotri Muhammed Sejdini është zgjedhur shumë shpejt kohë. Tani, shpresojmë se në një të ardhme, zotri Muhammed Sejdini do të kontribuoj për Kërçovën, për ai vetëm se i ka bërë hapat e para duke kontribuar për Kërçovën. Së pari do të kisha thënë që Kërçova ka nevojë për infrastrukturë për të rregulluar terrenet sportive dhe më pas për të bërë një ekip për të denjë për këtë kampionatin e Maqedonisë. Kur jemi te infrastruktura, ka mungesë sallave, palestrave, gjithë sportit? Tani janë rregulluar palestrat, me thonë drejtë, mirë, po nuk është në atë nivel që ti kënaq të gjithë. Ka nevojë, gjithmonë ka nevojë për, dhe me thonë, për regullimin e shumë tereneve. Shpresojmë se me zotri Muhammed Sejdini dhe bashkë me tanima që Kërçova e morë dhe kryetarin e para shqiptarët, shpresojmë se do të kontribuojnë në sportin të gjithë së bashku bashkë, si ato, si bashkësi lokale, si zotri Muhammed Sejdini në kontekstin e nën kryetarit federatës. Shpresojmë se do të bëjnë diçka për Kërçovën dhe për kërçovarët. Përgjithsisht, si që ndërën puna me sportin në Kërçovë? Pasi që u thënë shpesh, Tetovë, Kërçovë? Po, Tetovë, Kërçovë. Tani jam të duke ndjekur vazhdimisht, pasi që e dini unë rrjedh nga klubi futbolit të Vllazërimi i Kërçovës, ku fatkeqësisht është në një vend që të palakmueshëm, dhe me thonë ligën e tretë. Kemi edhe klubin e Zajazit, cili si vjet ka hyrë në ligën e dytë, e ndjeki vazhdimisht, është gjithashtu dhe do me thonë klubi futbolistik në Predoku. Mirë po, nuk është në atë nivelin e kënaqëshëm, si në aspektin organizativ, si në aspektin e rezultateve, kështu me radhë. Mungon në një trener e mirë, apo çka? U shpuna. Normalisht, së pari të shatë cek, si qështë që më kryesore, do me thonë është qështja e finansave, që për të pasë mjetët financiare. Kur janë mjetët financiare, do me thonë... A që duhur edhe ashtë nivel? Po, sporti është një, si thomë, një hobi për gjitha ta, është një hobi shtrejnë, ta quaj, dhe kërkon shumë mjetët financiare, këshu që pa mjetët financiare nuk mund të presisht që një ekip të arrinë nivele shumë atë lartë dhe sukses shumë të madhë. Ti e në Tetovë, edhe unë e di që përtuje që një kontribut madhë e jep për klubin pikrish Shkëndijen e Tetovës. Kur jemi tek Shkëndija, si po ecim punë, si janë kushtet, janë matë mira, po qëndrojnë kushtet e mira? Unë e di që Shkëndijen e kam përmendu që ka adhe një sponsor kërgjët fort. Po, dhe me thonë Shkëndija tani më priverës ka marrë një kaje qeter. Është në aspektin profesional, në aspektin organizativ, është shumë në nivel shumë të lartë në krahasim me klubet tjera. Dani kemi sponsorin shumë të fort, Ekolog, kompaninë Ekolog, të cilat për çështje financiare nuk bëhet tani problem edhe nuk vjet në dyshim. Shkëndija si Shkëndija, do me thonë, ecuria jonë këtë vit ka qenë jo goxha me ullje ngritje, mirë po shpresojmë se në fund do t'ja dalim dhe shpresojmë se gjithat publik që e kemi, jo vetëm në Tetovë, për gjithë Maqedoninë, duke pasur parasysh që Shkëndija është simboli shqiptarëve të Maqedonisë,
simboli i sakrificës i gjithë shqiptarëve të Maqedonisë dhe shpresojmë se një ditë do të dalim krejt faqebar dhe të nxjerrim Shkëndijën aty ku e ka vendin në arenën e kombëtare. Po, duhet marr parasysh se Shkëndija është simboli i shqiptarisë. Nuk kishe dashur me dal tre Shkëndijës. Për shkak se duhet marr parasysh se është simboli i shqiptarisë dhe kur hyn një ekip kur është simbol, atëherë patjetër se do të më qëndru atë. Absolutisht që po, un jam gati 5 vite aty dhe jam si në shtëpinë time dhe është normale dhe nuk e kam menduar ndonjëherë të dal prej Shkëndijës ose largimin nga klubi. Mirë, po do të shohim si do të varen gjërat. Duke vetëm ndonjë ofertë nga jashtë, do të isha menduar. Mirë, po thash së pari, nëse bëhet në aspekt klubeve në Maqedoni, as që diskutohet, Shkëndija është çdo herë do të mbetet në radhë parë. Pasi që i vetmi sportist që kam sot një kafe me Lavin. Përpas futbollit. Sportista dallum ka kërcova. Si janë kushtet për të tjerët? Ki shkuar, i shkuar ndonjëherë në ndonjë sallë për po, ata që ushtrojnë judo, ata që ushtrojnë karate, ata që ushtrojnë basketbol, apo ping-pong, apo tenis, apo volleyball, apo përgjithsi. Po do të thonë mungojnë kushtet si sport i parë në Kërçov, në përgjithsi shivet futbolli dhe si atill u transmetohet të gjithë brezave që vinë, do të thonë fëmijëve të ri. Ka munges interesimin në aspektin e për basketbolin, për handbolin, sidomos për handbolin. Tani kishte edhe një klubi volleyballistik Shutova, e cila garonte në ligë të parë të Maqedonisë dhe kishte goxha rezultate. Aty ishte një punë palosshme ka pasur zotri profesori Bejtullah Emini. Mirë po, mungesa e financave është gjithmonë shumë ndikuese në sport. Dhe me thonë, pa mjetë financiare dhe asë që mund të egzistoj një klub. Okej, okay, gjatë këtyre viteve, dhe me thonë, një vjetë është bërë qeverisje e shqiptarve, pikrish në komunën e ju, i të Kërçovës. Gjatë këti mandati, pret që ka më zhvillu më tepër, ka me pas donacione më të mëdhaja rrëdhë sportit? Absolutisht që po, dhe me thonë, gjatë këti një viti, sa jam unë informuar, dhe me thonë, sa kam pyetur dhe kam bërë, Komuna e Kërçovës vazhdimisht tani më është duke ndihmuar në mënyrë financiare klubet. Sidomos edhe rinin për krah është mjaft. Absolutisht po. Rinin e për krah shumë, sidomos dëshmia e fundit ishte domethënë bartja gjithë nxënësve, gjithë në mënyrë të papame, gjithë ato fëmijë që shkuan në X faktor ishte pjesë e komunës, e cila me të vërtetë meriton lavdata dhe të shpresojmë se do të vazhdoj vetëm, kjo vetëm fillimi, se ka shumë punë për të bërë. Okej, okay, unë kusa më bashkë këto me ty, i drejtona mbroba kamerës. Senadi, gjithë këj muhabet të bësë sëtë për Senadin për qytatë për kraje, ku është Senadi sëtë një kafe me Labin? Vjen, apo nuk vjen? Nuk vjen, nuk është pjesë e jona një kafe me Labin. Sot gjithë këmë abet u bo për Senatin, sot kam, e kam bështet komuna, e kam bështet kjo, sot një kafe me Labin nuk është, ku është? Kështu që ishim shpejt, e bëna një pytje, por si të qëtjet, që të regojmë edhe shikojësve, s'ka pas mundësi që të vjetë sot një kafe me Labin, sepse u përmen gjatë gjithë kohës sot, po. Që nga fillimi emisionit, deri në fund, për kraja, mbështetja, gjithë shka që u bo. Unë e di që potrime dhe ma gjatë kemi qka të flasim për sportin, por minutat e emisionit ju kemi kështu se cilit musafir që e kemi sot në Gorçovë dhe dhe të flasim edhe me musafir tjerë se cilit po presim edhe në katin e dytë. Unë pëtarej gjithat mirat, suksese, shëndet spari e të priftë mbara aty ku je. Faleminderit dhe ju faleminderit të gjithve dhe faleminderit që sot e solët Kosovën në Kërçovë. Faleminderit shumë për mikpritjen, unë e di që mikpritja e anim jaftë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shikues të Radio Televizionit Sistemit, qëndroni bashkë me ne sepse tash kalojmë një pjesë tjetër ku kam muzikë tjetër. Në lumin ton jetë ajo në rodhi
sot kur t'kan braktisur shumicën Amerika na i mori Zohu, gëzohu, uskan a i me dashur se koha po vjen, po vjen me liri galard, galard, i sjelin dhe të gjerët e jo na je Këtë qenë dhe do gjesh, u skana kërqova i me dashur Gëzohu, gëzohu, u skana i me dashur Se koha po vjen, po vjen me liri Galar, galar, i selin dhe të tjerët E jona je, këtë qenë dhe do gjesh U skana kërqova i me dashur Se koha po vjen me liri Galar, galar, i zelim dhe të gjerët E jona je, këtë qenë dhe do tjesh U skana, kërqova i me dashur Gëzohu, gëzohu, u skana i me dashur Se koha po vjen me liri Galar, galar, i zelim dhe të gjerët E jona je Këtë qenë dhe do tjesh U skana kërqova i me dashur U skana kërqova i me dashur Thank you.
Ndëgjuam nxitimin duke kënduar e këndoi njërin prej këngëve që thuaj që i këndohet pikërisht gërbëçarëve, këngën e Osmanit, rrmuj po bëhet, po çfarë më bëj jemi drejt për së drejti këtu pikërisht nga Kërçova, jemi në misionin një kafe me Labin duke realizuar faleminderit Latino që po na mundson për mikpritjen, për gjitha ato që po na jap bashkë neve si ekip edhe gjithë muzafirëve që i kam sot të ftuar. Kam gënaqësinë se tani këto momente për kam pranë vetes Urhatu, është Xhimi dhe Blerim Lutfeu. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kafe me Labin. Përshëndetje Labi dhe faleminderit që ke ardhur me na vizitu dhe për që na keni rënë mbas thirrësi si qytet. Se edhe këtu ka vlera dhe këtu ka njerëz që mirën me aktivitetet të natyrës ndryshme. Faleminderës. Ju faleminderoj juve dhe ekipin që e mundësuat këtë emision në Kërçovë të bëhet. Suksese të panumërta, dëshiroj. Faleminderit shumë, unë e di që një atmosferë e kanë shikuesit, sidomos ata që ndoshta ende janë po ardhë gjatë sezonës që vinë, sidomos gërbëqarë të kështu çmallen me juve, me gjithë juve që zakonisht ju këndoni vazhdimisht atyre të cilët vinë pikërisht gjatë sezonës verës. Jemi te Kërçova, po flasim për Kërçove, që sa e sa vite këndoni këtë vend. Po... Profesionalisht do të thot është viti 2003 që jam paraqit në festivalin Nota Fest, do të thot me një këngë timen, o pas kam viju edhe disa festivale si Kosova Fest, ku edhe kam marrë vendin e tretë, pas taj në Top Fest, netët e klipit shqiptar, do thot prej 2003 dherin vitin 2007 kam bë një album, zhanri zbavitës kryesisht, edhe dy videoklipe. Periudhën e fundit do thot më tepër fokusi ka qenë edhe në studime për me i kry, gjë që ja rrita që dhejmit i kreva studimet, angazhimet natyres në ndryshme dhe, po kryesorja nuk jemi larkë muzikës, jemi vazhdimisht në aktivitete, jo larkë publikut. Ajo është kryesorja. Po. Lirim? Unë jam nga një familje me tradit muzikore, babi im është profesori muzikës, gjithashtu edhe unë kam mbaruar fakultetin e muzikës dhe masterin. Tani momentalisht jam këtu në Kërçov në gjimnazin ton Drita si profesor i muzikës. Siç tha dhe Xhimi, me muzikë merremi që nga fëmijëria. Kemi bërë bashkë muzikë me Xhimin nëpër këta kafiqet më para dhe tani. Dhe mundohemi që Kërçova mos vdesi, po të ketë gjallërinë e saj me mbrëmje me. Sa është e vështirë për ju, kur edhe jep një mësim, nxënësve dhe ju shohin duke këndu, edhe pasaj në orë të mësimit, sa e ndisiplinushëm? Është pak problem se, kur qef në kafiq të atja profesori, pasaj meraj si shok bëhet me ty, dhe është pak problem për mundohemi të marrim distancë. Balancë. Kur jemi të Kërçova, unë pa tjetër që duhet mundohet të jeta, të dinamika, të përdiqëmëria, të qyteti përgjithsi. Ështashme me full për Kërçovën dhe thot periudat e ma hershme, realisht Kërçova ka pas pak lokale ku me mund me të ardhe dhe një mik, me qit një kafe, ku edhe kafeterit shqiptare, realisht nuk ka pas në atë periud. Bash me Blerimin kemi qenë ne ato që një vend ose një neje kemi pas që vazhdimisht studentët për vikend kur vishim e Kërçovin, mblidhshim aty, bëshim muzikë, sot falë që qyrë zotit edhe falë edhe rinis që realisht janë edhe ma kreativ, janë ma tepër edhe që janë organizativ në gjdo aspekt edhe ka realisht një gjallëri, aqë më tepër kur edhe fakultetet që tashma që i kemi këtu janë disperzu Universitetit e Tovës,
realisht ka gjallërie, që tash mos flasë për periudën e verës, kur vinë, kur beqarët. Vish plazha për ndo këtë ju mungon këto. Po, realisht po, realisht po. Jam të quaj si një infuzion i qytetit ton, vlon shkurt Shqipë thamë. Po, vlej edhe gjatë një periudë shumë të rëndësishëm, pash tash të një vit, po, ku umblel gjithë diaspora dhe erdhen, japën votën dhe ja, u poshihet ku jemi sot. Realisht të fitumë dhe kjo është Shqipëria naturalin e që e kërkojmë, pasi qëtash Maqedonia përëndimore më administrohet për Shqiptarve, ishte Kërçova ajo. Në aspekt politik, dhe të thotë, janë mirë punë të shku në favor të Shqiptarve, e diti edhe Ulqinin e kemi administrohet nga Shqiptarët, edhe këtu dhe të citoja dhe një të adem dhe maqit në një emision kur tha, emocioni kombëtar do të thotë si pasojë e luftrave që janë bërë në trujet shqiptare, qoftë në Kosovë, në Maqedoni, emocioni kombëtar do të thotë i mbledh të gjithë shqiptarët, edhe ai në Çamori kur e ka problemin, edhe ai Ulqinit, edhe ne këtu që e patëm, do të thotë jo mbledh krejt shqiptarët, po me shpresën e të ardhmen do të ketë po kjo ringjallje në aspekt ekonomik, të ngritet shqiptarët në aspekt ekonomik, dhe realisht ju përgëzoj edhe juve si Televizion 21 në krye me ju, që jeni ikona e çdo aktiviteti kulturor, do të thot, edhe në diaspor, ju përcjellim vazhdimisht, do të thot, keni bërë një hap të guximshëm që realisht edhe Maqedonia të inkuadrohet në për këto gjona kulturore, pasi realisht ka njërës edhe Maqedonia, mos flasim ma dhe për Kërçovën, ku është Kërçova, këngët burimore kërçovare, do të thotë, janë kogjatë, moqme, i me siguri kanë folë më tepër edhe vlezrit dërvishi që nuk mund. Qëtash... Edhe këndu në live ata, që dhëtë këndu në live, kështë që përërujshin atë traditën, atë vlerën, edhe unë jam i pak sa i tharë, unë i thashtë që datë me, mundet lirish një këngë e vjetër, mu modernizu sëtë dhe mu këndu. Po ne edhe mundohemi që është të drejta ta mbajmë këngën kërçovare, realisht është e pasur shumë. Përderisa dhe kam qenë në një Albanian Models në Zvicër, ku me Leonora Jakupin, me Jona Sopin, Miranda Ashani, Manjola, Kastriot Tusha, edhe pas koncertit dhe thotë realisht kemi ullë, kemi bisedu, dzim shumë është i pasur burimi kërçovari këngëve, dhe thotë. Qka mund me na ofru, diqka me edhe për mu është një krenaria jo, pasi e kam bajt edhe ne realisht mundohemi ta mbajmë edhe se tash trendi, komercializmi e bën punën e vete, po ne gjithë se si mundohemi që ta mbajmë atë gjë. Dirim, ju thate edhe tradit familjare, për duja që e keni. Unë, ne të rritë, të themi të rritë, në nëzimin me të tjirit, mundohemi që këta këngët kërçovare më shumben, si që ta edhe ti modernizojmë, po ti e në këngë kërçovare, se ju e dini se ka tani Tulin Zhani, kanë dalë këta zhandër të reja, Zbavice nuk t'jem kunder, po këta zhandër tjera, po të mbajmë ne traditën kërçovare është më mirë se, si tha, edhe dzimi, burimi i këngëve kërçovare është i madhë, por dalë ga dalë, do mundohemi që bëndi qëka të reja. Kur jemi tek ajo që e rrujmë me nostalgji, ju e një pjesë, dhe me thonë, edhe shumë e shumë aktiviteteve, shumë e shumë mbramjeve, shumë e shumë gjanave që ndollin, jo vetëm Kurçov, por duke marë për asyrë se jeni prezent të dytë edhe në për diaspor, edhe në mbramjet ndryshme që organizohen, edhe në Ulqin, kemi qenë edhe bashkë në rrasi, edhe në Ulqin, kështu që jeni pjesë e kësajna, por me Kosovën si janë raportet? Po, kemi qenë edhe në Kosovë, kemi qenë në Suare, kemi qenë në Prishtinë, kemi qenë, po, si e fa dhe blerimi, zdia mund të që një shkëputjet muzikës, se ne jemi marë realisht, po jo dhe shumë jashtur. Blerimi është edhe vetë profesor, këtu është angazhime rutinë, edhe unë si mungje se asaj që i lash pak të shkaku i muzikës, mos ta fajsoj tash muzikën, edhe studimet i lash më bas, edhe realisht u fokusova më tepër në fakultetin për me e kryet, qëtash me ndoj në tarë me kam edhe një plan me bo një album live, pasi edhe me Dasma jemi duke punu, ko gja mirë verës edhe kam plan me bu një album live me kanë populore të përfshirë dhe kanë kërçovare dhe një klip me një single kanë, po qëtash
Këto janë planet, bëndë zotit ti finalizuar. Planet cilat janë? Planet shumë ta. Si të regojnë si? Unë dheri tani kam bërë tre albume me këngë dasma, se këtu, si të fatet e ju, kur vingur beqarët, më shumë dasma të kemi verës, se mi si qytet sezonal jemi për më shumë, dhe me ndonë që të vazhdojmë me albumet, po të kombinojmë diqka zbavice, populore, kërqovare. Traditat e dasmës, a dalojnë prej neve shumë ajo? Po qëta është tradita, unë Kërçov është pasi flasë edhe me kolike dhe shohë vetë edhe jashtë Kërçovës dasmat që janë, realisht në Kërçov janë të lezeqme dasmat, nuk janë të lodhshme, nuk janë njërzi që të lodhin, hajde me bo, kështu hajde, bukfalisht të respektojnë atë programën tënde, edhe di se si këndonë Zimi, si këndonë ajë tjetëri edhe tëftonë edhe nuk të përzijet realisht në programë, po janë te për dasmat mira gjë që në burëm kur kolegët ju japin komplimente kur vinë këtu në Kërçov. U me ndoj se dasma shqiptare janë bukra, ju e dini vetë se ne jemi popull gazmor, jemi të që dasma të na, si qëta dhe Xhimi, nuk janë të lëshme, por edhe ku të shkosh, edhe në Kosovë, ke ju, edhe në Shqipëri, janë ku bën njëri dasëm feston. Unë e di që për e zgjata, në ambet dikush pa qenë në mision, se shumë jeni sëtë. Unë për falenderoj që dyve, falenderit shumë që ishi pjesë emisionit Një Kafe me Labin. Falenderit shumë që ndatë dhe ju kohët vini të apini një kafe dhe ju në Kërçov. Falenderit. Rrim falenderit. Falenderit e dhjuve, e pini një kafe kështu live, se kemi pavesht në televizion tani është rasti që të apim kështu bashkë një kafe. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Gjerim, atërë ti bëhu gati shkotek orkestra atje. E kurse unë shikoj se radio televizionit 21 për jëtëm qëndroni bashkë me ne, është blerimi tani këto momenti dhe pas blerimit kthehem edhe me gjana tjera, gjanat bukra, pikresh prej Kërçovës bukur. Më lejnë me ishtë të gojnë Tu da të më lafa i vërë
provo në rinima ke vërlo oj dudije, oj dudije, du da mor jam i rije, mos më le me gisht të goj du da të mla pa i provo në rinima ke Shikues të Radio Televizionit 21, jemi duke realizuar emisionin Një Kafe me Labin, pikrisht lokalin Latino, ko po e përmendi për disatën herë, po të duke që krejt lokalin e kemi bërë muj, sa atje, sa këtu, e kemi shëndruar edhe të duke që një butik, ma mirë me thonë kështu, me koleksionet e lëmëtërie Qamilit. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Po shok shumë koleksione. Ere, po që pretendon shumë në të ardhmen. Po, këta janë disa koleksione të mija, të cilat i kam punuar vetë. Shumica të tyre janë tesha të cilat kanë ekzistuar prej më parë, por i kam ricikluar, do me thënë i kam... Duke i modernizuar, duke i sjedh... I kam ndryshuar dhe u kam dhënë një pamje më të bukur, më interesante. Shumica të teshave kanë një... Qokja jak? Kjo është jak, është e përdoru, më pare kam përdoru të veshe tradicionale të Kërqovës, por unë e kam punuar dhe tash e përdoru si një aksesor, vesh në ditët e përdiqme. Apo e përdoru vesh për vetja, apo është interesum dikush për me marë? Ka shumë njërës të cilët janë të interesua, po ashtu edhe këta janë dorëza, të punuara me dorë, krejt. Punim dorë, gjithë qka? Po. Që kjo qanë, për shambull, qanta e vjetër, e keni të shpia, e vini këna, ta dizajnë. Ka qenë qanta e vjetër dhe unë e kam ripunuar, e kam zbukuruar, që të duket më interesant. Interesant për duket? Po më një përshtypi ato pantolla që janë atje, vishë që i marë pak? Po, janë këto pantollona, po ashtu edhe këto të qjerat. Këta kanë, këtu për shambull, kjo detalj është janë dimija, veshje e vjetër tradicionale, të cilat i kam veshur plakat. Dhe unë e kam shtuar këtu të pantolona që të vinë më interesant, pra e kam... Me motive komtare? Po, edhe këtu për shembul, këta kanë qenë, është
8000 njët kam përdoru në fund janë komezat, po, dhe unë këtu i kam redizajnuar që të duken se pa ku si komeza. Interesant, po më duken disa gjana interesante, që përshamull kjo këtu? Edhe kjo është e redizajnuar, pra kjo është gomblen. Goblinat për Ramit, e ke marrë ki të ngrirë ma hitë. Po, e kam marrë për Ramit dhe kam venduar të bluza, e kam punuar pastaj këtu me këta përsëri janë punë dore kretë. Do me dhënë, qërë dash, që tash kur i posh këtu dy kuajt, mu më kujtojt bareve baresha që në konë me dhenë që në përbara. Êshtë interesante, gjithçka me motive përtuja që komtare edhe, është e mirë që mësë mi hudhë në veturin ato gjanat e vjeta, por mi këthy në veturin. O, një ricikloj, pra bë një ekologi të teshave. E di që, që ka të vajzat e reja, sidomas, i dojnë? I dojnë këto? Shumë i kanë u pëlqenë dhe u besin për shtypje për herë kur i shohin teshat e mija të reja, më apin komplimente dhe u pëlqenë, pra të bëj edhe atyre diçka. Ju ban? Kam shumë oferta dhe shoqnis u bëj gjithë vetë diçka, kam të me thonë kretë diçka prej meje dhe kur e shohin prej larkë e dinë se a e ka bërë kjo. Okej, bukur. Janë qmimet shtrajtë? Punën është taj taj jemi. Sekret. Sekret. Prita, bënë pra qërë për të japim, për marë mikrofonin, që për të japim që të setë dhe të shpia që atë ndrashma, ba ke bema. A bënë? Bënë si jo, që atë dënë të trejnë. Shakopa, falim dirit. Falim dirit shumë, unë pëtërej gjitha sukseset, jere. Falim dirit shumë. Pretendoj që kur vihjene djetë ata kesh një lokal të andin. Shpresojmë në të ardhme. Edhe të kështë sa ma shumë koleksione. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shikues të Radio Televizionit 21, që ndërën i bashkë me ne, sepse ende kemi për çka të folim, ende kemi për çka të regojmë pikrish nga Kërçova, kurse tani këto momente është radha e marketingu, qëkojmë e marketingu, më njerë pas marketingut, a muzik, a naj bised në katin e dytë, nalë, që ndërën i me bashkë me ne. Shikues të Radio Televizionit 21, unë po uroj dhe po shpresoj se një atmosferë të këndshme të mrekullueshme po ju sjellim pikrisht prej Kërçovës. Unë kam kënaqësinë se tani këto momente pranë vetes kam gazetar, sociolog, përndryshe profesor universitar, është zoti Sadik Emroja. Zoti Sadik përndryshe ka qenë një kohë edhe një periudhë edhe bashkëpunëtor shumë i ngushtë i Radio Televizionit 21. Kam kënaqësinë që jam bashkë me ju, kam kënaqësinë që jam në qytetin e juaj. Faleminderit, kënaqësia është e përbashkët. Mirë se erdhët në këtë Kërçovë, tani ta themi që me fitoren e kryetarit shqiptar, fillon që të na vizitojnë edhe shumë mediume të ndryshme mjaft me rëndësi të madhe, si që është edhe një televizion kombëtar, për të cilin kam gjithmonë fjalë të mira, si që është televizioni juaj dhe emisioni juaj. Kur jemi bashkë këtu, unë e di që shumicën e aktiviteteve për të uaj këti vendi je munduar të sjellësh në përmjet televizorit, në përmjet radios, në përmjet gjithë shkave duke sjellur matë mirën e cila po egzistan edhe po ndollë këtë vend. Dakord, po unë kam punuar këtu edhe një televizion lokal, televizioni Gura, një decenjë të tërë, jemi munduar që opinionit ti japim, do me thonë, të gjithë ato vlerat që i ka këj popull dhe që meriton këj popull, i cili është një popull mjaft i vuajtur në dekada, i përjashtuar mbi 50 vite nga ish sistemi, por edhe nga sistemi pluralist deri me fitoren e një kryetari shqiptar, që tani ndihemi dhe marrim frim pak më lirë. Kur jemi tek Kërçova, kur jemi tek ju personalisht, po thua që korrespondent, profesor universitar, sociolog, gjitha këto me vite e angazhum, edhe sot e kësaj dite, po thua që nuk ndalesh, duke punuar. Unë e di që tash, po thua që Kërçova, po një frym tjetër, një erë tjetër po vjen Kërçovës, këto vite, këj vit i fundit, sidomos, thatë me kryetarin e komunës. Sa i knaqën me punën që bo gjatë këtëre një vitit? Po tani të marrë ishë kështu një vit, nuk është pak po edhe nuk është punë shumë që mund të bëjnë shumë ndryshimin e brenda asaj periudhe kohore, ku 70 vite nuk ke qenë, dhe me thonë, nuk ke qenë autore, dhe me thonë i ngjarjes, ose nuk ke qenë, direkt ke qenë i anashkalu. Bëjnë punë të mira, po a është bërë mjaftë, unë besoj se asë një nuk është mjaftë, sidomos për popullin Kërçovës, ku njifet për nga migrimi dhe për nga gurbeti, dhe me thonë, është një vendi atil që regullisht Kërçova e ka pushtuar gati të gjitha shtetet e Europës Perëndimore dhe ato larkë oqeanit, Amerikën e Qirë. Ju jeni dëshmitar kur keni arë, sigurisht gjatë rrugës i shifni ato
shtëpi ose siç i thon ato të Shqipërisë, vile të mëdhaja. Mirpo ato janë pa njerëz, ato vinë një herë 2-3 vjet çilen. Është një breng kjo dhe të them tani intelektualit por edhe ekspertë të ndryshëm në krye me kryetarin Zotin Fatmir Deharin, të cili mundohet që me strategjitë veta që të arrijë që atë popull ta kthem në vendlindje që mjaft është, besoj që e ka kaluar mbi 50 vite ose mbi 30 vite që janë gurbet të investojnë në këtë vend dhe të arrijnë atë që duhet, një kënaqësi të madhe shpirtërore. Ishim bashkë me kryetarin dhe i përmendit disa prej aktiviteteve të cilat do të jenë vazhdimsi e sipër, i përmendit edhe gjithë këto që është duke punuar kohën e fundit, duke nga herë një shtet për treguar për të sjellë gjithë këtu ata investitorë, ata cilë dojnë me japë edhe së dhe kësaj dite kontributin e tyre, pastaj bisedum edhe për infrastrukturën, për qendrën, për gjitha këto, tha që gjithë shka do të ketë ndryshime. Por ju si gazetar, ishini ato mungesat, ishini ato të mirat, e që ata u të drejtova dhe të pyta, më ka shumë. Po, nuk desha të ju politikë, se nuk është, faktikisht ajo puna jeme është e kryetarit, dhe me thanë, aj që e ka marë botën, dhe me thanë, jepë logari edhe kësaj mase, por të marrësh nga ana e gazetarit, nga ana analitike, dhe me thanë, ka një ecje, ka një përparim, mirë po nuk vjen brenda natës, është shumë pak po, mirë po gjërat e kanë marë të mbarën. Ndjehet ajo, ndjehet edhe nga vetë hyrja ju që keni hyrë në këtë qytet, që më pare këni pas ndoshta pak më vështire, më tani ndjehemi mbi të gjitha, edhe njerë e them, brenda një vitja shumë pak, por punohet në drejtim dhe kam bindjen e plot, se në të ardhme, në të ardhme të afërt, Kërçova do të frymoj edhe do të hjek frym më mirë Shqip edhe në atë kuptimin e zhvillimit ekonomik, sepse ajo në mbalë, sepse nga niveli intelektual, Kërçova ka dhënë mjaft. Nga niveli kombëtar, Kërçova ende po jep, ka dhënë edhe po jep. Ju ka sigurisht keni folur ose keni hyrë në Wikipedinë e Kërçovës, ku njifen domethënë trimat e parë të këtij që vjen nga trimëria e Zajazit, duke u nisur nga Mefailat e Zajazit, duke u nisur nga Kaloshdani, Sultana e Qafës dhe që erdhi më në fund edhe një faktikisht lideri partisë që është partia më e madhe këtu në Maqedoni, zoti Ali Ahmeti, domethënë i ka dhënë ky vend edhe trimat, por i ka dhënë edhe ato të penës. Tani bundohemi dhe shpresojmë se do të arrijë një pritet një ardhmë më mirë, koha punon për ne. Po. Kur jemi tek Kurçova ne po flasim, ju e dini fortmisht që emisioni Një kafe me Lavin zakonisht nuk don politik, po futem pak politik, nuk don politik, edhe ka këtë po. Ka këtë pjesën ndoshta pak më argëtuese. Sa jemi me kulturë? Kultura është një, dhe me thonë, unë vitet të tëra ja kam kushtuar kulturës edhe kërën pitë për kulturë flasë më lirëshëm se sa politikë. Jemi shumë pak këtu në Maqedoni, shumë pak investuat kështu që duhet të bëhet një farë reforme që Ministria e Kulturës ose vetë na që jemi duke u marrë me kulturë të kërkojmë më tepër që të realizojmë programet e ndryshme kulturore, por edhe sportive, sepse kultura dhe sporti për mua janë ambasadorë, gjithashtu të një kombi. Për momentin, për fatë të keqë, dhe më thane, kemi vetëm një shoqëri e cila është e aktivizume Jusuf Albani, të cilët i përgëzoj ato të ri, që e kanë marrë me mundin e tyre, me vullnetin e tyre të palodhur, që të arrinë të mbajnë një shoqëri gjallë, sepse për të ekzistuar një shoqëri kulturë artistike, ju e dini se duhen edhe mjete, edhe kushte. Mirë po, entuziasmi është i madh, shpresojnë të ardhmen që me projekte të tilla që të rritë të kyqen dhe të japin më tepër edhe në kulturë. Sidomos jeta kulturore, ta them ajo teatrale ose shoqërore e këngëve e vallëve është e vdekur, do të kisha thonë definitivisht, përveç tani që është bërë trend edhe të ju Kosovë, po edhe të na këtu, mbrëmje rinore, metrit edhe parti edhe vetëm ajo na ka mbetur nga kultura. Por ju më të moshuarit për partisë, sjeni dhe atë. Për parti faktikisht e bën nga një gjirë në qytet edhe mbaron se kur nuk e ndjenë me shpirtnisht nuk mund të ullesh me generatat më të reja. Faktikisht nëse do të funksionon të edhe një teatr pak që do të ishte eksperimental ose do të jepeshin disa ngjarje nga kultura, shtëpia kulturës është ajo që neve na mbledhë dhe aty e përjetojmë atë kënaqësinë kulturore. Unë këtu sa me ty, unë e di që një mikpritje jashtë zakonisht sot më ka bo Labit dhe ekipit bashkë radio televizionit njës të një. Jeni gjithmonë kështu mikpritë sa? Të them, jemi, si kërë që marë, në më thënë, ato që e kemi,
qasë se kemi mundësi, mirë po jemi. Sidomos kur punë... Da them buk kërpezemër. Buk kërpezemër, e që ka ka ndohë. Sidomos emisioni juaj, tani ju që u dheqni këta emision, tani është bërë një emision mjaft i shikuar, kështu që Labi ka mbetur, për mua dhe shtëton edhe një imazh i televizionit 21. Bashkë me tjera, duke mos me huar emision e tjera, keni arritur mjaft e kjo që keni marrë iniciativa të vizitoni të gjithë këto qytete shqiptare, pambarësisht kufive shtetërore që na ndajnë, është një merit e televizionit tuaj, por edhe juve bashkë si ekip realizuar si këtë emision. Bashkë këto, me Prishtinën, me Kosovën, si janë raportet? Me kolegët, me bashkë gazetarët? Po, unë të them që gati një decenje e kam kaluar në Prishtinë dhe ende me jam prishtinali në atë kuptimin që ende mendja në rrinë atje, se na studentat e Prishtinës që kemi qenë një kohë edhe kam punuar edhe disa vite si profesor në gjimnazin e atë tërshëm Marshali Tito, mande ju bërë Skenderbeu në Glogovës Drenis në realitet, edhe radio Prishtinë në programi i dytë për studentët që isha, ndihem shumë mirë dhe Prishtina nuk është larkë për ne. Derisa atëherë mundoheshim që me autobus me shku deri në Shkup, prej aty prapë, sot e kemi ne nga Tetova Jazhinca, brenda një ore gjysë, jemi në Prishtinë me pim një kafe me ato shokë, çmallemi e kështu. Prapë se prapë jemi afër. Jemi afër, pavarësisht kufit që në ndajnë, regullisht që paraqiten disa problemet ko paskoshme, mirë po nuk jemi larkë, jemi shumë afër. Unë e di se po trim ne edhe kemi qka të flasim edhe shumë gjatë, por du e marë parasysh se sa e sa mësafirë sot do t'i kem, që mës t'i lojmë gjithë ata cilë t'i apin kontribut për këtë vend, pa i përfshit gjithë. Por, kur jemi bashkë këto, pytje ime e fundit, ju keni apë kontribut për këtë vend, por sa ju ka shpërblu këtë vend juve? Unë mendoj se do të them një thanje që është një filozofi ose ndo një menqëri që mos pyet se që ka bërë i vendlingjet për ty, po që ka bërë e ti për vendlingjen. Besoj që kjo fjalë fletë edhe vetë sa mund të marim ne për këti populli. Populli asë njerë nuk gabon, asë njerë nuk të me thanë, nuk të hanat hakun që i themi ne. Di të vlerësoj, pavarësisht ta është i emancipuar i ngritur apo, sepse nuk luan këtu shumë rol. Njerëzit tani me kohën e digitalizimit, si që është e televizioni juaj që depërton në gjithë të Amerikën e Australië e tjere, ku i përcjellin shumisa e kërqëvarve, e je pa mesajin e paqës, e lumëturis, e mirqenjës, që ta rrjet një ardhme, një lumëtur më të mirë, se regullisht njeri ju jeton në shpres të abia, ashtu që si që presin edhe emisionin tuaj, zakonisht që është bërë ma tradit, ashtu presin që edhe në këtë kërqovë, të lullëzoj diqka për të mirë dhe ma merë mendja, jam optimist në këtë se gjera do të ecim për të mirë. Mirë po, gradualisht. Unë për të falenderoj për zemërsesh, për të rej shnetë spare, e të punoft shneta, e pasaj punofshin durët, e goja gjithmonë, për të mirë isha Allah. Falenderit, Labi, ishte kënaqësi që isha në televizionin të edhe misafiri juaj. Kënaqësia është edhe imja, faleminderit shumë. Shikojë se Radio Televizionit 21, bashkë këtu përmunduem të sjellim musafirë të ndryshëm, sferave të ndryshëm pikërisht në komunën e Kërqovës. Unë edhe një falenderim tani këto momente për gjithë ekipin e Radio Televizionit 21, por një falenderim shumë të madhe dhe të veçantë për ekipin e lokalit Latino, ku jemi duke realizuar emisionin sot Një Kafe Me Labin, për mikpritjen, për gjithë shka që jep për emisionin Një Kafe Me Labin. Nëse në vendin Kërqovë, në zemër të Kërqovës, është kjoj lokal, e a një vizitoni, pini ndo një kafe, lokal për të vizituar është. Shikues të Radio Televizionit, një stëni mësafir pas mësafiri, unë kam knatësin se tani këto momente, unë pëtuja që i kam një familje, janë Lutfiu familja kjo, e cila pëtuja që miren me muzikë, se cili për të në zhëndët ndryshme të muzikës, nuk mu i me thonë që gjithë për duhet vequar ndështa zotin Shemshe për vlerën, për traditën, për kulturën, për gjitha ato të cilat edhe sëtë kësaj dite i ka rujt. Unë kam knatësin sepse e kam edhe pranë vetës një DVD ku është me këngë burimore kërqovare. Kam knatësin që të kam Një Kafe Me Labin që jam në Kërqovën e juaj. Miserë dhe. Miserë u gjithëm të është falim lehet shumë. Miserë dhe të Një Kafe Me Labin, kam knatësin që ju kam. Miserë u gjithëm. Shikues të Radio Televizionit 21, unë para se me vazhdu bisedën, në kisha do është me shku diqka. Pikrisht,
prej materialit, ndoshta ku ma herët është filmuar, është realizuar, edhe pse nuk është dihet tashmë teknologjia ka arrit, HD nuk është, por transmetojmë diçka, ta kujtojmë pak muzikën e vjetër kosovare e pastaj kthehemi tek biseda. Shkëputëm pak material për zotin Shamshe dhe këtu pranë vetes për pos Shamshis unë kam edhe Naserin, Naser përshëndetje edhe Miser dhe kam knatësin që jemi bashkë sot një kafe më labin e Kërçoven e juj. Gjithashtu ju faleminderit, njëherë që gjetët kohë dhe na vizituat edhe këtu në Kërçov, gjithmonë e kemi ndjek edhe emisionin të uj, ju përshëndes, ju dëshiroj punë të mbarë, televizionet së bashku me ekipin. Unë të flasë diçka për muzikën popullore dhe këngën popullore, nëse më lejoni ju. Pa tjetër, ja. Se jo. Unë këtu jam si që prezentove me babën dhe kam nipin, kështu një trashëgimi familjare. Kështu trashëgimi ju, bashkë familjare. Baba jem ka këndu, do thot, muzikën folklorike, burimore, polifonike, kanga, do thot që është një burim i jashtëzakonshëm dhe këndohet vetëm në Kërçov, i këtij stili. Zakonisht jam prezentu dhe të thot kanë këtë vlerave të ndryshme, po më shumë ti, në atë kohë, si gjithmonë shqiptarë që ka vujt për liri, janë këndu kanë patriotike, dërsa ne kemi trashigu një bagash të këtyre kangve,
të thotë edhe polifonike, po tash me kalimin e kohës kuptohet se edhe jemi modernizuar diçka, i kemi kaluar në një stil tjetër dhe tash thuajse deri diku i këndojmë edhe të gjitha, thuajse të gjitha gjëra. Po, fjalojmë modernizimin. Po, po. Tash qendrimi këtu mundohet të marrë një balans midis asaj trashëgimtares, polifonisë apo asaj çka është e vendit kosovares tradicionale, si ta them, dhe asaj çka është moderne, çka është e kohës. Tani bëjmë një balans, jemi diku mes saj dhe mes asaj. Sot në kuadrët e misionit, po thuja që gjithë thuja që pjesë familjarë, me familje ju, trashëgimi, mas trashëgimi e po këndëshit. Është rujt ajo, është rujt ajo. Po më duket që të ju gjithë më ndarë se me keni në shpe. Po, po ndarë. Koja ju në ka kalu ndarë. Edhe familja si familje, kush të më dënë i pare? Ja fillojsh i pare, ti pas tajtë për cilës shikë ta. Pa, ashtu, po. E di që e ki rujt, je mundu gjithmonë me rujt, vlerën edhe traditën. I me mundu, sa kemi pas mëse, i me mundu. Por, unë për vete të ka zhë si më të koja, kur boj një mnjë dasmat, më të kohën teme, kur kemi qenë në këntarë, më të kohën. Dasmat bëshën në nëshin, nuk bëshën si tash, më të dhere, pa me muzika, me ati shkurës. S'kishte më atjere. Edhe radio, televizija, s'kishte. S'kishte më të koja, i qizime s'kishte asë i pari qizimi. Kënonim njënë për konakët, para që ishë u bojnëm gjemësh njëzve të dashamirve që vinjit në darësëm. Por ishte shumë interesant se njëzit e respektojnën kangën më të koja. Mund t'kishte 100 vetë një dhomë, të gërmadisëshën atë, edhe për jashtë rëjnjë në kangë. Po një zanë s'kishtin, s'fullt e një rrugjallë, kur kënojnë në kanktarët. Tërës djetë apo pola apo kënënkosh. Apo tash, i ku vonë re, kanktarët kënojnë e të këmbojnë ku ma betë për qoshet. Se s'di si të thamë. Për para ka kërsit shtaga për nga pa kërës. Për para kishte kryetarë, dasme. Ato kishte odheqë, së në folë një si duhet ta. Por edhe shdo të kanë kësë në nëjsnje. Që kishte kanktarët moshë, më thoshte, o, dja, nalu. Se nuk shkon kështu kjo kangë. Nale kangën se nuk e kje, thoshtë e më Terezi, nuk e kje me kam kangën. Lagërdurën e të folën, qëka nuk? E do shtë t'jesh pak... E sët? I zotit t'jesh. E sët? E sët? Sët është ndryshe krejt. Sët qëtëra, sët. Sët ndryshe, shumë, shumë ka ndryshohu. Unë... Sa mundohësh mi përshtatë edhe... Kjo është pak istari asaj, do me thonë, muzikës. Me thonë drejtën, labe unë krenojmë që e kam babën, do thëmë këngëtarë, po ka një zanë me të vërtet shumë të mrekullueshëm, shumë akustikë. Thuaj se unë këndoj edhe me vlezër, se ne kam edhe tre vlezër tjerë që merë me muzikë, kemi grupin, një vla kam në Austri, Feridin, me këtë rast e përshëndes, saj ka qenë ndoshtë edhe iniciatori është më i madhi. Tha mi me mundu që edhe ne të trashëgojmë diqka prej babës dhe diqka kemi trashëgu, kështu që nuk e kemi hupat me losin tonë kërqovarë që thjesht do të krenojë që këngëtar kërqovarë dhe unë edhe desha që t'u jap një mesaj dhe këtë të rive që thjesht të mundohen të arruin edhe këto të trashëgojen se se cili, ose më me të them gjdo kom, gjdo popull krenojët me vlerat e veta. Se gjë gjë e huja që është e humë vlerën shumë shpeta, më kupton edhe me bëne i kanë këtë mirë ose do jetë një hit, por vlerën të aketë shumë shkurt, do jetë shumë jetë shkurt, ndërsa ajo që ka buron, për shemull unë atë këngë që kam trashëgu për i babës tem, është e babës tem e ka trashëgu këj për i gjyshi, sër gjyshi e këshu mera, do thotë është vlerë e jemja, është për krenaria, më kupton. Dhe diqka kemi nëzirë për i bagajët të kamve të babës tonë. Po tash me kalimin e kore dhe ne kemi fillu të përshtatën, ma më kuptonë, se darës ma të kërkojnë diqka tjetër, tjetër trend, kuptonë, po është një diqka të thonë, në Kërqovë e ndërruen disa vlera populore, ma më kuptonë, edhe këndojë disa kangë populore, ma më thonë, kretatit stilit si është futur kjo talavaja tash, ne kemi një program të laramishëm, që këndojmë edhe kemi thuaj se gati një orë mund kemi vetëm repertuar kërqovarë, kangë dasë me kërqovarë, që thjesht për mu është një, të thëmë një kënaqësi, për edhe një pasuri për një darësëm kërqovarë. Tash, kë... Nip.
mundohet me rujt vlerën këtina, tash, jo, sa mundoheni me rujt vlerën që me marrë pak piktina, edhe më frunzu, me kriju diçka. Tash, në fakt, lab, ne jemi të jetu një periud ku nuk është përshemull si më përpara si në kohën e gjyshit ku s'ka pas media, s'ka pas internet e tjera sende. Faktikisht ne jemi të bombardu nga zhandret ndryshme muzikore. Dhe ti desh të pa desh duhet ti adaptohesh tregut, a kupton? Nuk mund të bësh diçka që ta kesh veç për veti, se ti si artist duhet ti adaptohesh publikut, duhet bësh atë çka ly publiku, po nuk tash me mund, do me thonë, me atë sa mundemi ne tri, nuk klas veç për vete, mundohemi që këngën burimore kërqovare mos e anashkalon. Do me thonë, mundohemi që ta kultivojmë e sidomos në përdasmat të ndryshme ku edhe ne si grupa të reja, mundohemi që të këndojmë këngë kërqovare e ti ndjekim ato traditat e një dasme kërqovare, që shika hije. Pa, tash më shumë bërën me këngët modere që kanë dajtë. Moderne, po. Këngët burimore nuk përdoren fort. E tash në Kërqovi di i duhen. Këngët burimore tash shumë i lakmuhen këngët. I rizalruen, kopton, se me të vërdet ato është vlera, më kopton. Kam fillu, tash edhe në përdasme jo këndohen, nga një këngë, një, dy, më kopton. Sa për mos të harohen. I duhen, në vërdet, kanë qef. Edhe unë jam i thari asojna, pse një këngë vjetër. Pse mës me marrë edhe zhandrin tjetër, edhe zhandrin modern, mës mu bo që ajo këngë vjetër. Mundet mu bo, mu rrujt teksti, mu rrujt via melodike, po veç shtini zdupci, po veç këtë me që ajo frin pak. Ta marim pi dvetës, pi tonave, mës ta marim pi tujve. Ashto, jo, këtë në original tonat. Original këngët burimore kërqovarët tona, unë që këtë këngët të tona që. Pa. Të si janë këngë të uja. Sët me tjena i darsëm, a shkon me këndu? Sët? Më unë, 50 vjeqarë jam. 50 vjeqë po do kështë jetë edhe. Muzika së të plakë. Më unë më vend, zemra ime ku nuk plaket. Jo. Për këngë. Unë hakes edhe me gjithë që e kom pop edhe zanin, nuk e kom zanin si ma para. Por më qënë që të këndoj, se jam mësu. Edhe duhet kënoj, vetëm që s'munem, s'kallon, kanë kalu vjetë. Mosha e bënd vetë, por të muzika, muzika nuk vdes kërë. Që kjo kërë, që kjo metë në kjimë, sëde vite pjota. Kjo apë kontribut për këtë vend, për Kërqoven, sa të ka shpërbly? Po, valaj më njerë, unë këm kalu shumë më njerë këtë në Kërqovë, si ka masë në Kërqovë. Ku ka pas dasma, ku ka pas në përshatër, unë kanë tërë kënë e kënë të në qenë. Ndere dhe respekt, në përgjithë, jo për pare. Në përgjithë, jo, pare jo, s'ka pas pare më tërë. Më tërë e në bunin ka një kafe, të oshën këngëtarëve, e në ajo ishte difka kafe, e të oshën kafe e egrë. Pasha nere, që fojë, s'kishte, fukara ishe një gjithë, a nuk se të ashtë të se. E sët veti ashkojnë pa i marrë, jo një një kokra. E këto tash janë shkojnë me muzika modere, me ata gjanjash, edhe u kështonë, nuk kanë fajë, kështonë muzika, kështonë ajo. Po, ne nuk shkojnë në para që shpunësh. Na me ishen, shkojnë në përdasman, për gjithë këto. Ska pas këto fshatë që ju nuk kom qenë, ma të koja, kur ishe shiri, tash të jo, ma. Tash të e kom lanë, ma, qarë kangës. Tash për shkojnë darsën, për ullësh dhe për dëgjën. Tash të ullëm atë në qështë, në bojnë nere, dinë se kom qenë kangëtarë, nere në bojnë sa të duhësh, të gjithë, në grenë, në kam, në ruën shumë. Edhe ma të herë në kanë në ruën shumë, ne kur hynim, kështu me gjithë, thome, në dhomë, në ngreshën në kam, o, kanë erët kangëtarët. Ajo si të është vjenë kangëtarë i këndonë, atë këta bojnë ma vetë në përqoshet, nuk ka me hirë ashtu, nuk ka me hirë, si në gjuën kangët shumë të atë. Ma të erin gjuën në kangët, edhe që një në kangë, ma të koja kangë burimore, për të mëjra, kangë të rimash. Nuk që një në fërshë këtu lale ljullit, nuk i djeshin tjeshtë ma të koja. I që një është. Po, kemi kalu shumë me hirë, na bojnë në erë të matë. A e njerë nuk kanë të ashtë që kemi që njerë. Jo, kanë ndryshu. Për para, i kishku ndasën pa thirë heqë. Pa thirë. Sët,
nuk të pranon mrena pa e thise, janë zënë një tavolin, një karik ma shumë. E kështë që për para o konë ndryshet... Materja të rejtjën në një, aj, të rejtjën Gjashafmanin, Tomi, aj ishte si kryetarë këtu. Aj vinte në i tërmonë të kankëtarët. Hajde ti, hajde ti, hajde ti. E në namerte me vjetje, në dasëm. Nuk thoshën në të se që ka njerë këtë e në pathirë, kankëtarët, po thoshën që qyqina i ke prunë, të falim njerë shumë, njerë i mathë. Edhe ja thoshëm kangës, këna që ishën gjithë, popullë gjithë njerë gjithë. Për para, kër e ki pritë musafirin, të kartë të dera dhe ja ki qenë dhe në hajde bërë. Po. Ta është sot dush me thinë telefon a jetë e shpia. Po. Edhe dush me dom të një. Edhe dush, po, a muj me orme. A jetë gjithë. Ka ndryshu gjithë shka. Qumë, ka ndryshu me të vetë jetë, ka ndryshu. Kur jemi të kjo, unë e di që po japni një kontribut, po mundoheni për me jatë për Kërqovën, për këtë vend. Sa ju din, sa ju respektojnë, dhe me tonë tritë, sa jeni të gashqem, sa jeni në përmbramje, në për darsma prezent? Me të thanë të drejtën, ne jemi shumë falenderu. Sonë, flasë për grupin tëm dhe vlezrit e mi. Ne kemi jetu me Kërqovarët, edhe në fakt që gjërasën e ti të falenderojmë edhe Zoti unë dimohë të gjithë dhe, sepse ne kemi qenë shumë të nderuar të respektuar. Thua e se për mbi 20 vite se merem me këtë profesion dhe kemi dhënë kontributin, na kam prit mirë, edhe ne jemi mundu, dhe të thëmë, më përpara tash nuk fillum me njëherë me popullorën, po të rashëgumat folklorike ne jemi këpto. Edhe ne, në atë kohë dhe unë majmen, kemi shku në Konak, mrena në dhomë, po me qiftelia, me folklorën, kupton, se këto kanë këgnu kangën polifonike, vetëm me zëra. Ne me folklorën, më pas me ndryshimin e kohës, fillun, ku fillun në dasma të bëhen në për lokale, fillun edhe ne, pastaj modernizimin, kalum në atë popullorën, kështu që ende vazhdojë, do thot, ende i kemi grupin, mirë kemi kalu, thjesht, me Kërqovarët, sepse kemi qenë, që thëmë si grup shumë i kërkuar këto dhe thjesht që këtu i edhe i kemi bë dasma dhe këtu i kemi kalu, thëmë, gjithë kohën. Gjatë verës jemi standart këtu në Kërqovë dhe sot e kësaj ditë e vazhdojmë. Edhe pak me ndojmë edhe një 5 vita, 10 vita, sa që shkënë edhe pak. Kur se djetë, edhe sa kur se djetë. Që dërë? Po, jam pësaj përket dhe me thonë kësaj pyqje normal, që unë jam i këti venit edhe gjdo herë kam pas përkrahjen e Kërqovarve edhe unë jam në grup me Valonin, me Valon Sumën, ajo është i shkupi edhe me thanë gati 4 vite që bashkëpunojmë dhe të them të drejtën dhe me thanë hapat e asaj që ne të shfaqemi në skenë si grup që bëjmë live muzik ishin po në Kërqovë dhe që prej atëherë nuk ka vikend ose muaj ose që nuk jemi ne prezent këtu në për në mbrëmje apo ahengje të ndryshme rinore që në edhe është një ngjësi me të vërtetë përkrahëse e Kërqovarëve dhe i faleminderoj për përkrahjen edhe jam krenar që jam Kërqovar. Mbjen mirë. Me vetë plakur e di që s'ka shanë, se i ka bo mosha e ka bo të vetën, juve dyve pjo pës. A kishit ndru Kërqovën me na i vend tjetër? Sa i përket aspektit, do të thëmë të mikpritjes dhe si i bëjnë dasmat Kërqovarët, asi nuk e ndërron. Bilem, unë do t'jap një krahasim dhe mund t'i pysisht të gjithë ato Kosovarët që vinë bëjnë dasmat në Kërqovë, ato e kanë për lakmi dhe thjesht e marrin si shembull, edhe jo vetëm të Kosovës, por edhe të Shqipërisë. Nuk du t'i lëvdroj, po me të vërtet Kërqovarët në aspektin e dasmave ka një kulturë të veçantë. Ne e dallohemi si në mikpritje, si do të thëmë pa bezdi, pa e të pru, do të thotë, po atë shumë e qmojnë dhe e vlerësojnë artistin, sa që mund t'i pysysh edhe ti nuk duhun, për shumë t'i lavdoj edhe t'i qojnë atë pjadestalin Kërqovarë, për me të vërtet e kanë të regu edhe në vepër, sepse pyte shdo këngtarë që vinë nga Kosovë ose Shqipëria si kalon në Kërqovë. Me të vërtet shumë i këpritësa, por edhe shumë i paguin, edhe shumë falenderus. Do të thomë, ne si trevë Kërqovarë, thuaj se dalojme këtë gjithë treva tjera, në aspekt në të thomë e darsmës. Ndoshta kisha shku me jetu diku tjetër për një periudhë. Shkurt. Shkurt, ose edhe gjatë, mirë po prapë se prapë.
isha kthyr në Kërçov, nuk e di, nuk mund ta paramendoj vetën që jetoj vendindja, vendindja. Se di, nuk e di. Kur i përshan vend vetin, thoj. Është një shprehje që përdorim shpesh. Unë e di që me zgjat, ne mund ta zgjasim, por jemi pjesë e emisionit kur janë shumë e shumë, po gërshëtohet gjithçka edhe me muzikë, është rralla edhe për ju me bo muzikë për shikuesit tonë. Unë po ju falenderoj për zemërsisht, faleminderit, inshallah shumë e shumë vite tjera të bukura, të punof shneta, e inshallah takohem për të mirë, e mos të dërzo, s'ka më dërzo. Dërzoam, ju falenderoj edhe juve shumë. Faleminderit, jam i të kënaqur shumë. Pasha Lerina, ju dëshiroj që do të mire dhe unë juve. Faleminderit shumë. Pashin për të mirë, ju dëshiroj shumë të mire. Faleminderit shumë. Faleminderit, abe, çdo të mirë, urime, suksese, gjithmonë së bashku kështu, Kërçova, Kosova, tash kafja erdhë në Kërçova, një kafe me labi në Kërçova, jo në Kosova. Jo, Kosova. Tash mi bua një ma, që i Kosova, Kërçova, e Makedonia. Shumë gati, abe. Mirë, vini prapë, na vizitoni, faleminderit, shumë që gjithë të kohë ju, si televizion që erdhë për e të parë, bërë një emision të tijë këtu. Zotë ju shpërbleft, dhe ju dëshirojmë çdo sukses në punën tuaj me gjithë ekipin. Shumë faleminderit. Qendrem. Lap falënderimet i than këto më të vjetrit, unë do të kisha thënë urimet që ke marr guximin, do të kisha përuruar për këtë punë që ke marr një iniciativë të tillë që shkosh për ditë çdo javë në qytete të ndryshme të trevave të Maqedonisë, që secili qytet të tregoj atë vlerën e vete dhe do të kisha përuruar për këtë iniciativë dhe inshallah del e suksesshme e gjithë kjo. Faleminderit edhe një herë për ftesën edhe shpresoj që të shihemi javë. Faleminderit shumë edhe inshallah për të mira. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Dëshiroj të mirë për parim në çdo hap. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shikues të Radio Televizionit nisni koha për të kënduar muzikë. Namareni ya ke kesolayay, Namareni lulie ve tulholayay, Namareni.
Veç një gjë në menjush
shok të mbëni Sa t'jem gjallë për të unë Do të vuaj Mos më gjoni Kutrim bili sy E ta kojna A dërshë Unë nuk jam i gjallë, unë nuk jam i vdekur
djali bëm Ih molla molla lijene Se nin rushtë zijene Molla ku e gjithë bashkë Kafe pas kafes, po thua që edhe unë po e provoj tani për shijoj kështu për mrekulli sepse do të qëndroj edhe pak këtu këtë vend ku jam. Faleminderit shumë Kafe Bar Latinos që na mundsoi gjithçka që të realizohet pikrisht emisioni Një Kafe me Labin në Kërçov. Kafe Kompli sot po thua që gjatë gjithë ditës duke ju sjell më të mirën për shikuesit e emisionit Një Kafe me Labin, duke ju sjellur ata njerëz cilët veprojnë dhe japin e kontributin e madh sa i përket Kërçovës. Por shpresoj dhe uroj, sidomos ju që jetoni në diasporë dhe që ju kam të rregull shikues të radio televizionit 21, ju që keni pas mall për Kërçovën, sa do pak keni çmall me këta njerëz të cilët janë vazhdimisht pjesë e juja, pjesë e këtij vendi. Por duke mos harruar asnjëherë sepse Kërçova është duke punuar, duke realizuar ëndrrën e saj, sepse për herën e parë udhëhiqet nga shqiptarët. E të thënë, po e thëmë edhe une. A ka gjoma knasi, po të vishë në Kërqor, dhe qikosh, ka do që qikosh, në për gjitha lokalet e Kërqoves, ndëgjohet muzika Shqipe. Si që u dëgjua gjatë gjithë ditës sot pikrish nga ky lokal ku jemi këtu, me musafirë të shumë. Ju që nuk kene qenë endë në Kërqov, pa tjetër që duhet vini të rizitoni, sepse javlen, mikpritja është jashmase. Faleminderit gjithë juve që keni qenë bashkë me ne gjatë sodit. Faleminderit shikuesve të radio televizionit 21. Një falenderim shumë të madh dhe të veçantë për ekipin realizues të emisionit Një Kafe me Labin. Faleminderit Ariana Avolli dhe Agron Vula, të cilët jeni në pult, që po e vazhdoni udhëtimin ton. Faleminderit kameramanëve, Ilirit, Sadikit, Arianit, duke mos harruar edhe në anën tjetër Fatmirin, Milotin, Bigin, gjithë ata të cilët japin kontributin e emisionit Një Kafe me Labin. Unë përroj matë miren, kjo është Kërçova juaj e bukur, gjithë ju mërgimtar. Kosovë, kjo është Kërçova, Shqipëri, kjo është Kërçova, Maqedoni, e janë ju që s'keni qenë ende, këqyrni qka është Kërçova. Kurse javën tjetër, ku jemi? Emisioni jonë, Një Kafe me Labin, udhëton drejt strugës bukur. Takohemi javën tjetër. Dere javën tjetër, nga unë Labi dhe gjithë ekipi, ju dua shumë.